Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Unë jam Dafina Hysa, do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do të ndalemi tek zhvillimet kryesore të ditës që nga masa e vlerësimit, masa e sigurisë për ish-presidentin Meta, po ashtu edhe ish-bashkëshorten e tij Kryemadhi dhe dy persona të tjerë, gjithashtu edhe vizitën në Shqipëri sot e deklaratat e dhëna të presidentes së Komisionit Evropian, një konferencë që ka vijuar deri para pak çastesh. Ndërkohë gjatë ditës së sotme, siç ne kemi përcjell edhe në programin e ditës në Top News, është mbajtur seanca për vlerësimin e masës së sigurisë ndaj ish-presidentit Meta, aktualisht kreu i Partisë së Lirisë, Monika Kryemadhi, po ashtu Piro Xhixhos dhe Ema Çokut. Në fakt, një seancë shoqëruar me tone të nxehta, siç është mësuar nga gazetarët, seanca ka qenë me dyert të mbyllura, duket se Meta ka vijuar edhe aty sulmet dhe kërcënimet ndaj kreut të SPAK Dumani, por edhe dy prokurorëve të tjerë të dosjes. Ndërkohë, Dumani është parë të dalë nga ambientet e prokurorisë dhe gjykatës së posaçme rrethorës 15:20 minuta, nuk dim nëse është kthyer ende, cila është arsyeja pse ai ka dalë. Në fakt, me tone të ashpra është përgjigjur gjatë konferencës apo pyetjeve për nga gazetarët edhe Monika Kryemadhi jashtë ambienteve të gjykatës së posaçme, shfaqur e irrituar, duke sulmuar edhe prokurorët e SPAK, sipas sa janë përdorur nga kryeministri Rama. Ndërkohë është pyetur para pak çastesh në lidhje me arrestimin e Metës edhe kryeministri Rama gjatë konferencës për shtyp me presidenten e Komisionit Evropian. Rama ka deklaruar se nuk komenton politikën e brendshme në gjuhë të huaj dhe kjo çështje i takon drejtësisë. Ju e dini përgjigjen në këtë rast, jo thjesht për faktin që unë asnjëherë nuk bëj komente të politikës së brendshme në gjuhë të huaj, apo në prani të miqve të huaj, por për faktin se ne kemi nisur reformën në drejtësi, as unë dhe as forca politike që unë udhëheq, nuk komentojmë për çështje që i takojnë drejtësisë. Kështu është shprehur kryeministri Rama, ndërkohë ka pasur një reagim edhe nga Departamenti Amerikan i Shtetit, mbështet punën e prokurorisë së posaçme të drejtësisë së re, ndërkohë zonja von der Leyen e pyetur është shprehur se nuk bën komente të drejtpërdrejta në lidhje me çështjet që i takojnë sistemit të drejtësisë. Do diskutojmë për këtë çështje, por edhe për zhvillime të tjera. Kam kënaqësinë të kem në studio ish deputetin e Partisë Demokratike Muslim Murrizi. Mirë se erdhët në Breaking. Faleminderit për ftesën. Zoti Murrizi, më lejoni që para se të diskutojmë gjatë për këtë çështje, por edhe zhvillimet e tjera politike, të shkojmë në një lidhje të drejtpërdrejt me kolegen Alketa Shaba, e cila ka ndjekur nga afër gjatë gjithë ditës së sotme seancën për vlerësimin e masës së sigurisë ndaj Metës, Kryemadhit dhe dy personave të tjerë. Alketa, përshëndetje. Përshëndes, Dafina. Në çfarë faze është aktualisht, pse po zgjat aq shumë kjo seancë? Atëherë, Dafina, duhet të them që ka qenë një seancë maraton ditën e sotme, seanca ndaj 4 personave ndaj të cilëve ka edhe masë sigurie siç dihet, ndaj të cilëve janë marrë në akuzë nga prokuria e posaçme antikorrupsion, një seancë që nisi në orën 9:30 minuta ditën e sotme dhe që vijon aktualisht pa që shënon dhe ora 17:00, përveç se pati vetëm se pati 3 orë ndërblerje për shkak se avokatët e të katërt personave kërkuan kohë të njihen me aktet hetimore. Në fakt duhet të them që nga ana e prokurorëve kanë mbaruar argumentat, edhe zoti Ilir Meta ka folur po ashtu në seancë ditën e sotme, po ashtu edhe Monika Kryemadhi si edhe zoti Piro Xhixho, ndërkohë që ndjesë Ema Çoku, ndërkohë që vijon të mbaj fjalën Piro Xhixho. Besoj se seanca është drejt fundit, pasi që janë ezauruar apo ja kanë përfunduar të gjithë palët për të dhënë sqarimet e tyre apo për të sqaruar pozicionin e tyre sa i përket akuzave që kanë ngritur prokuroria e posaçme antikorrupsion, dhe besoj që seanca do të jetë drejt fundit sa i përket në fakt se çetatë ve ju në largimin nga seanca të kryetës pa Kalin Dumani, cilën në fakt ka qenë e pranishëm që prej më gjithë ditës së sotme, ky fundit u larguan nga seanca rreth orës 15 për shkak të një takimi që ai kishte në prokurorin e posaçme antikorrupsion dhe duhet të largohej me patjetër, duke lënë në seancë vetëm dy prokurorë të tjerë, dy kolegët e tij, Sotir Klapin dhe Arben Krajën. Kanë qenë ta prokurorë të cilët kanë, siç dihet pra, edhe kanë kërkuar masën e sigurisë ndaj zotit Meta, ndaj Monika Kryemadhi, ndaj Piro Xhixho, si edhe ndaj Ema Çokut, sa i përket pra dy dosjeve hetimore që ata kanë shqyrtuar gjatë gjithë kësaj kohe, pikërisht për lobimin e Shteteve Bashkuara të Amerikës, si edhe të Ches Diaz, ndaj cilëve për një çështje për të cilën në fakt është marrë në akuzë apo
është ngritur akuz ndaj zotit Meta, pra dyshohet se ka kryer korrupsion në tre raste, pasrim barazh dhe akuzën e mos deklarimit e fshehjes të pasurisë. Të njëjtat akuza ka edhe zonja Kuremadhi, përveç se ka korrupsion në dy raste, ndërkohë që sa i përket Piero Gjigjos, ky fondi dyshohet se ka kryer korrupsion invaziv, ndërsa Ema Çoka ka të pasrimet e parave kryer në një bashkëpunim. Janë kanë qenë ta personat që janë paraqitur ditën e sotme, ku edhe është bërë po bëhet aktualisht vlerësimi i masave të sigurisë nga gjyqtari e timit paraprak Erion Çela, i cili ishte dhe gjyqtari që firmosi masat e sigurisë kërkuara nga prokuria e posaçme antikorrupsion. Dhe këtyre katër personave ndërkohë që do mbetet për të parë në përfundim të seancës, nëse masat do të mbeten të njëjta apo nëse do të ketë një vendimarrje tjetër nga gjyqtari Erion Çela. Mirë, Alketa, ne do të jemi sërish në lidhje në momentin që do të përfundojë edhe masa e sigurisë. Me siguri do të ketë edhe një komunikim nga avokatët mbrojtës të palëve në këtë proces. Zoti Murrizi, dy ditët e fundit, zhvillimi kryesor dhe vëmendja ka qenë për të diskutuar jo vetëm në studiot televizive, por edhe në diskutime të përditshme mes qytetarëve, arrestimi ish presidentit, ish kreu të kuvendit, ish kryeministrit Ilir Meta. Si e pati ju këtë zhvillim? A e kemë bënë habirë deklarata e sot me Ramës, me presidentën e Këshillit të Evropës. Është një hipokrizi e pështirë e burrave dhe jaksa. Rama gjeti kohë nga New Yorku të komentonte gjatë dhe të shprehte hapur kënaqësinë e arrestimit të Ervin Saljan si një shpagim apo haraç i bashkautorit, strategut të kësaj paloreforme ndresit, Fatmir Gjafës. Gjithë mediat e kanë përcjell postimin e gjatë të Ramës, që thoshte më në fund drejtësia u kënaqja shumë, ha? Sikur ishte shtu me djalë, kështë linë zahon e tretë. Duhet thënë në dy postime, në dy reagime ato ditë për Saljani. U flasë ditën e parë, kur mori vesh lajmen, që gjukata e pelit si pas porosis, lanë fuqi vendimin e gjukatës faktit. Po a i mosa në këtim, mu më thonë që ka bëllë me koordinatorin e bandave të Shqipërisë, ka bëllë në një rezidencë mastekut, ka bëllë e fes me shampaj. Kështë është koordinatorin? Gojëdhënët, pa e di Rama. A i që bënë emrimet të Trëna Fileshiku, drejtorit policisë, e mera. Pra këtu nuk fletë. Si e shpjegoni atëherë? Sepse shef që u shem një avlli që po qaset rreth Ramës. Shef një film në regjinë e menjes të i që këtë fa du të këtë dhej. Shumë shpejt. Pra se thot, këj ka qenë në i farmyre ekuivalenti im dhe me i modë posë se sa onë. Sa për Ervinin e qënte si një deputet që nuk e ka aspiruar karrikën e kryeministit, asnjë gjë parancisë sipas atij, dhe në fund fundit më shumë postimin e kishte për Gjafën, që e shikon që unë jam shumë i lumtur dhe i kënaqem që vajt haku tek i Zoti, pra atë që ai mendon që i kishte hyrë në hak Ervini për vllan, që në fakt vllan s'e ka dënuar Ervini, po e ka dënuar gjykata italiane, edhe këta e çun në kokrën e burgut me charter, me Ramën bashkë. Nuk besoj që ka takat Fatmiri, nisi charter nga Rina pa dijenin e Ramës, për që i të burgosur atje. Pra, është një qëndrim i dyzuar standartit dyfisht i burrave dhjaksa, i burrave pushteti, si që, jo vetëm këta, po, me thënë drejten, e gjithë bota ka rëshkit but-but, Europa e po e po, drejt bëthercëve të pushtetit, jo burrave të shtetit, që ka pas kjo botë dhe kjo Evropë në vitet 90, kur në gjusë më tjetër u përmysë komunizmi. Dhe arrestimi i Metës, nuk du të mere me detaje teknike. Janë tre akuza që rëndojnë ndajti, korrupsion në tre raste, pasrim parash, mos deklarim të ardhurash. E para sa kohë që dosja është në hetim, unë nuk di kush janë këta prokurorë të spakut që edhe du të bëjnë suflerin, edhe gazetarin, edhe prokurorin. Pra, kur du të japin informacion për të bëjë gjyqin publik, mediat apo analistët në përstudio, e për cilën të informacion. Kur nuk du ka top sekret, për shemë, për Frida Krifë, nuk kam gjuhun që të flitet gjikon, ha? Për Angela Gacin, për tendrin e uniformave, për privatizimin e parkut ministrisë mrençme, për dhani e lejes ndërtimit e kish godina e gardës, për 236 tendrat sekret kohë pandemije, për talen që u bësh shqiptareve me tendrat që këta i silën, jo dorashkat, jo maskat, jo, nuk flasin. Janë hetim, këdi, për bashkinë e Tiranës, për, ku di unë, për disa ministra tjerë, ish ministra që janë aty, në hetim. Qartë, për kështë një moment që kam pritur në gjukatë. Problemi është që... Pra i gjithmonë në fazën e masës e sigurisë. Unë personalisht. Jo për një shqyrtim në themet. Nuk jam sadist, i sojt bastardve që gëzojt, qoftë kjo dhe Rama.
kush hyn burg. Unë me humor e kam thënë para 3 vjetësh kur është filluar të funksionoj pas ikjes se Enveristit Kraja nga drejtimi i SPAK-ut, që me ata prapë që e përmen emrin, edhe pse është një nga firmtarët që ka kërkuar arrestin e Metës, e merret vetëm me Dumanin, kam thënë që unë nuk duhet që të jenë në burg këta, të korrin e dy javë janë në qerë, por t'ju merret gjaj e vjedhme. Dhe kur them këta e kam për gjithë hajdut e politikës, 34 veçare. Por sjellja me standarde dy fish për këta që kanë 11 vite në kalë dhe për këta që kanë 14 vjet që kanë ikur nga pushteti, më bën të dyshoj që nuk janë kaq lirë këta prokurorë, jo e gjithë trupa, sepse aty janë 20 prokurorë SPAK, po pjesa e atyre që kanë fllitësirën komuniste në shpirt. Meta dhe Kryemadhi pretendojnë për një proces politik. Është herët për të folë për Muslim Urrezin. Të tjerë mund të morin përsipër dhe të bëjnë analizën e tyre. Perceptimi publik jo gjithherë është i drejtë, por për shumë zyrtar dhe politikanë që kanë qeverisur këtë vend, ka perceptim publik duke i parë nga mënyra se si jetojnë, që janë pjesë deri në fyll dhe janë kokrra hajdutësh. Por kjo ngelet në perceptim publik. Që perceptimi publik thehet në një fakt penal real, duhet që me vendim formës për gjykata të prokurorit provojnë gjykatën, gjykata të marrë vendim formës për që ti je kokrra hajduti dhe ke këtë gjatë vjedhur, këtë gjatë vjedhur, këtë gjatë vjedhur. Mos ai shumë politikanë në Shqipëri janë zbuluar dafin, sepse e kanë filluar punën bismillah nga bankat e shkollës në parlament dhe rroga është shumë e kronometruar me 84.000 lekë që janë 91-92-shit. Tash i ka vajt këto një vit këto galaktikët e ri që erdhën pas 2021-shit e çun 4 milion. Pra është e matur dhe sa kohë që ti nuk ke deklaruar ose të regjistruar në tatimin që ke rapo që ke bëj biznes legal, nuk pagun tatime përfitimin që ti menon se ka realizuar dhe ke rezidencë te Green Coast, rezidencë në Palas, rezidencë në Lalç, rezidencë mbrapa Zamirit, dhe ke marrë nga 3-400 metra ke kodra e dillit apo e priftit e hoxhës, e bektashive, ku e di unë, me i rrok deputeti, kështë me ta plas gjanë e vjetë e suratit. E këtu e duhet një jetim me të njëjtin standard, jo me standardet dy fisha. Këtë e kam kërkuar Enverist Krajës, unë parlament, ku isha deputet. Dërgoj dy opëgjet e kodra e dillit, dy në Lalës, me këto të BKH-s, po jo nga e hajdutje që arrotisa dhe trafikantja, a e që dirë këtë jota Jaris, dhe dhe BKH për zjedhur nga kryda hajnash, ajo Dauti, Dauti, që gajo, ajo gjendje që e lërmru këta, që iku. Dhe i thuj e tyre, mirë mjesë zoti Murrizi, si që e tu në Murrizi në 10 muaj. Jo, ta po flitësirat analog tyre. Ke e shpik duke Zamiri ta këzosh. Pa e morë me gojë, këtë, sepse nuk është, Zamiri së shimë qefë, se ka po publikisht, dhe, me leje. 3 muaj a fatë, na jep rogën një ke pas, që biznesi ke, sa të tim ke pagu, që ke fitu, dhe ku e gjetë e shpik du? Shpijet në i dimët e Vlautini, e ka me 1.6 milionera Vlautini. Po të qëfar e pengon SPAK? Që të hullumtoj për zyrtarë të niveleve të larta. 3 vitet e para ka qenë i gjerim në të thatë. Enverist Kraja, një hetus i komunizmit, i regjimit bastardhe, si që është dhe e vetë, që ka patur dosje duke fut në kokrët burgut Arben Luqin, nuk ka qenë i lirë, se ka qenë kapunuar me, është i ekspozuar një element kontingent enverist. Ka qenë nën kryetari kontrolë lartë shteti, profesor si Partisë Socialiste. Ka punu me i lirë me të në kryeministër, shefi tax forces, akutivën, i antikorupcionit. Ka punu me dhe me këte prokurorin e famshën, që është ke magistratura, që doli për bala, dur dhe mani me një atërë, po të këthehni mrapsh. Pra se shka që engjëllë dhe këta nuk e se janë shenjë, gjusë me e shëjtan. Janë po këto prokurorin që kanë qenë sistem dhe i pjesë kanë kaluar vetingun, si sytë e tyre këtë dalit, atyre të vetingut. Kanë lidhe familjare me trafikantët, për një kontakt, pra pati këj maksuti që ka ardhë ashtë atje, pa të nëhejt në KPK, se nuk në rinë të babën nga varë që ka vdekë 93-shin, për t'i marrë i deklarat që i kështë në shpinë e komunales, Gjemal Dymyllës. Ka i guri Ibrahim Larja, apo në Antoneta Sevdari, që u këthy nga Strasburgu, për 1 milion lek vjeta, 6.000. Edhe, ka kalu vetingu në Ben Kraja me Vil Lels. Ka kalu Dvorani, kampioni i Jurit dhe i Vlautinit, me 100 milion lek të harruara, të pa deklarurat. E qartë. Pra, është një amalgam fëjtësirash, që jo të gjithë janë, sepse s'ka institucion që s'ka plehar amrena. Dhe unë nuk mund t'i akuzoj të 20 prokurorët e SPAK-ut. Asë GKKO, gjitha. Por qenja e shumicës atyre, jo magistrat, të pistë në sistemin 34 veçar, dhe i pjesë ka ndarë nga lobimet e miqve dhe shokve ose nga favorizimi i Partisë Socialiste 97-2005 nga OPG, të rëndonë, janë bërë prokuror pa magistrat, dhe po t'i shikuasht kalurën e tyre, apo ku lidhën familjarët e tyre, me pasurit palishme janë për në kokrë burgu dhe vetë. Më lindë të dyshoj, se mënyra arrestimit me atës ishte e pështirë,
nga ana e policistit. Mund të shmangej? Unë besoj si, sa kohë që meda, ka vajtë në spak kur e kanë thirë, mund të shkonë të prapë në spak dhe të vinë në hekrat spak, ose mund të shkonë të ndretorit policis, tek, ku di, Tirana apo i komisarat. Ishte një show i pështirë për të reguar muskuj. E pra shtoni mundësin se mund bënde si Ametaj, nëse do të kishte informacion? Fakti që ka qenë i survejuar, pra nga letrat që vetë prokurorët e spakut për të fituar kredenciale publike, thonë që e kemi njekur nga Morina me i makinë civile, dhe ka qenë nën monitorim, fakti që a i përthemu nuk e paska marrë veshje, ka qenë nën ditë dosja në gjykatë për të vlerësuar se duhet arrestuar apo jo, pra atër 12 ditë, nga data 9 dhe 21, do të thëtë që po të donë të ikte, aqë më shumë që përsa qenë në Kosovë. Mendoni se i kishte marrë informacionin? Nuk hytë të dyshoj të ashi, por duke qenë kryetar shteti, Meta ka qenë i vetëmi politikan në Shqipëri, që i ka provuar gjitha postet nga ministrë, zëvendës, kryeministrë, kryeministrë, kryetar parlamenti, president, asë një tjetër. Eshtë i vetëmi në 34 vite. Mendoj që ka aq njerëz në institucione, ose ka kryuar aq marrëdhënie miqësore, njerëzore, sa ka e patur informacion, po unë besoj që nuk ka dashur të arratisit. Pra, si Grevski, po themi. Kështu që a i shohë në rrugën e Kamzës, të shi kanë fillu këto TikToksat dhe të patronazhistave hedhin gjashmërit me së arrestimit këti dhe Totorina, që ke pati, ca flitësira Facebooku. Pra, me ta unë nuk besoj, i ka pas gjitha mundësit. Së është momenti të komentojmë atë që do dhinë në rrugës sociale, në nivellet të tila. Unë nuk dyshoj që nuk ka pati informacion. E qartë. Ka kohë që e ka ditur, i ka pas gjitha mundësit për donde për të arratisur, si krahu i djathë një rama, ka hangër dardha pa dy dja rama. Pati shpjegim, qoftë një njoftim së pari nga policia e shtetit, më pas edhe një deklarat reagim nga ministri Brendshëm Hoxha për mënyrën se pse u detyruan efektivët të arrin në një shoqërim të dhunshëm. Ato, i thuj zotit Hoxha kur ta kërë në studje, fol me ata që të besojnë që ti e demek ministrë dhe pse shkove me kokë qarape në atë rrugë, unë nuk di që ka fol me ata mrena, që ka shtytë, që ka shatë, që ka shatë dhe dumanë. Ka përdurë të pak të njoftimi. Mo po pse shkove atje kur mund të aklinësi me atë në teritori, pse? Pse se more qyrbën këshu? Pse se more bejken këshu? Po qartë, ka përdurë dhe sot, si që thatë, në salën e gjyqit të kundrejt dumanit, për edhe dy prokurorve të tjerë të qështjeve. Po nga ju e kam gju, nga që ka shajt, ka ofendu, ku dihën se qatë. Si shpjegohet? Krajën e ka gjanë, dumanin e sa në shajnë rrugët në edhe, dumani nuk është aty, shefi spakut që të penalizoj individ që se kanë qef dumanin si njeri. Jo të gjithë duhet a kënë qef dumanin. 8 miliard njerës, gjusma e dunë, gjusma se dunë edhe kryusin, zotit, jo dumanin. Më leoni, po. Dumani është aty për të partë dosjet, sa hajdut është Hasani, sa Hyseni. Dhe duhet silët me tjeti standart për gjithë hajdut dhe palachot e kësaj klase politike shqiptare. Ju keni dyshime që nuk do të ndodhë kjo? Po sepse shofë që dalin, pra, fakti që para arsi dumajnë është marrë me bektashin, ka korë për s'ka korë grunë në Kutalit, Beratit, apo këtëm, në atë Kozartë, Kuqovës, kraja, është marrë me profesor Priftin dhe nuk shkon ke barka, ke varka, që është ajo, rezidenca e Gent Sulës, ku delt Genti këtu, ke kjo, për disa subjekte, a i banane kingu së zvjen atje, lemron vetë spakun, thëtë, hajtë se ka banane, nuk këti ku që është ej, dhe subjekte tjerë, përshë i subjekt latë topi që ka qëtë nga Lushja, për 5.000 lek për sekretarën e ministrisë në Sisi Vund Hekrat, 7 vjeqë, tregojnë që e sjerë në shumë standarde, nuk e shopë. Pra korupcioni, pastrimi i parave, është si kalemoni do dy veta për të bëhë, nuk bëhat vetëm kur dhe finë. Sa do të kënë qefë këta? Edhe pastrimi i parave, kush është aktori i dytë që ka kryuar mundësin që ti pastrash parat, me ke subjekt. E qartë. Edhe korupcioni me ke. Me ke e ke bërë. Po, të është i ashtë e ndërë. Pra, për ke ke ndërhyrë dhe kujti, ke favorizu kujti ke dhënë. Krejtësisht e qartë, ka dy palë gjithmonë. Duhet mërë në hobë, pa dy pra, unë të thashe si fëmija. Nuk prodohet do të vetë, me pëse kanë fillu këto të lege bëqes, të kërkojnë prodohet vetë, për së nëllë. Po, e di që e keni ju mërak, po e kam dhe unë, mërak në ka i kundër. Në aspektin e të drejtave të njeriut. Që të thëtë?
Në aspektin e të drejtave, ky është meraku i vetëm, jo merak tjetër, zoti Murrizi. Të drejtave, njeriu është krijuar kështu siç e ka bërë. Po qartë, po ata çdo gupim, sido që të ndihet, edhe do ta jetoj jetën është në të drejtën e tij. Mirë, i kthehemi temës. Reagimi departamenti ne që jemi normal, ha. Kjo është e qartë. Rregull. Sa ko ka një reagim nga Departamenti Amerikan i Shtetit, unë e përmenda shkurtimisht pas arrestimit të ish presidentit Meta, SBA thekson se mbështet përpjekjet e SPAK-ut kundër korrupsionit të nivelit të lartë. Po ashtu, këtë e ka bërë në fakt këtë qëndrim pas interesimit të një media në lidhje me arrestimin e zotit Meta. Ndërkohë është pyetur siç e bëra me dije edhe presidentja e Komisionit Evropian gjatë konferencës për shtyp, ajo është shprehur se nuk do të bëj komente, drejtësia po bën punën e saj. Ky është reagimi i Ursula von der Leyen. Ajo flet çaj thot drama, nuk ka ndonjë dienizë, po të më shikosh për këtë ndërkombëtar. Si mund të flas presidenti i Komisionit Evropian çfarë i thot drama? Siç foli Taja Fajani për incidentin që s'kisht në fakt 2007. Siç flet Mogherini, Dokra, siç flet komunisti Lajçak, është i vetmi vend sot djova që Slovakia do të heqë rezidencën për Kosovë nga që nuk e njef, ky ngarkohet nga Ursula, negociator për të zgjidhur problemet mes Kosovës edhe Serbisë. Pra vendi këti nuk e njef Kosovën si shtet, ky kokër komunist i ka kalu Ilberin, ish komunist në ata të Çekoslovakisë hershme, Marun Mosk, ky është negociator të zgjidhur, por ky se do Kosovën shpirtërisht vetë ky. Kështu që këto flasin si që thonë, pse duhet ta besojë që kjo ka informacion, aq më shumë, ma bitë të deklarata Departamentit Shtetit, ajo ka qenë deklarat fotje kopje, ose copy paste, por gati çdo aksion në nivele madhore që ka bërë SPAK. Pa deklarata kam gjuar disa herë. E qartë. Por se kam gjuar nga Juri Kim kur Rama i than sy hyllën në fjerë që është mashtrim çfarë thon ambasadori që reformën e ka bërë Amerika. Reformën kam bërë unë me Fatmir Xhafën. Ai u bë synet nga gjua heshti, edhe kur i tha sekretari i Biroja Institut Bujqësor, edhe kur i tha Amerika mashtron, premton shumë apo. Pa këta të nga karamele që kanë fyt, nuk e di se sa që është tek, a janë varianti me Gonigalit, apo i generalisit që paguat me klerin nga i me parang në parking, apo i Bilalit, por që kur talet Rama me ta, këta qeshin nga halë, ose qeshin nga se kanë mraf gjepat. Arestimi... Unë nuk besoj që di gja Ursula, po. Se shkun polis ke kthesa e Kamzës. Para pak ditër shishte... Ursula ka pas një rast tjil vetë me 4-5 deputet e Europian. Ja arrestu në qartë, korrupsioni nuk e shpikëm ne në Shqipëri. Para pak ditësh, para arrestimit të Metës, ishte ngarkuara me punë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, se që u pa të hynte në ambientet e prokurorisë së posaçme, ka zhvilluar një takim me Dumanin. Mendoni se edhe çështjet e tilla kanë qenë në fokus? Nuk e besoj. Nuk e di. Ajo Nancy, në Mosgaboj, takoi gjithaj dutë të qeverisë, pas një postimi ironik që i kanë bërë, që nëse do të jonë Shqipërinë, rri larg hajdutëve, takoj qytetar dhe nëse do të lexosh se thotë se çfarë libri ka bërë fillim kur erdhi kjo, çfarë gjelle duhet ha, i thash mos shko ke lokale zona. Kë duhet takoj mos tako hajdut të pushtetit dhe çfarë duhet lexoj, thash shko lexo dosjet e spionat sigurimit ke genda. Kështu që ka mundësi ti ketë përcjell pëlqyeshmërinë ose po, agjendën. Zoti Murrizi, ndjes sapo ka dalë avokati mbrojtës Gjokutaj i ish presidentit Meta, do të ketë apo jo një komunikim, duket ka përfunduar seanca. Me gjitha të nga regjia, redaktorët nuk më konfirmojnë që është marrë një vendim, ose të pak të nende nuk është bërë publik. Të shohim nëse Gjokutaj është edhe avokatin brojtës i Zotit Berisha për ish kompleksin partizani ku a është nën akuz zyrtare tashmë, është edhe avokatin brojtës i ish presidentit Meta. Jo, nuk kemi për 30 minuta... Do t'jepet vendimi, pra ende nuk është dhënë vendimi në lidhje me masat e sigurisë, nëse do t'lihen ato në fuqi apo jo. Po është tërheq trupi gjykues e qartë. Pra, do shta pas rreth gjysmore do të mësojmë edhe masat e sigurisë. Nuk besoni se do t'ket një ndryshim të tyre. Nuk besoj që nëtë për gjysore, por gjysesi, po i besoj raportimve të gazetarëve të uj. I seancë që ka fillu në orën 9:30. Pati një shtyrje, rifiloj në mesditë. Po, ka fillu nga ora 1, ora 4, ka 3 ore sa që diskutohat atje. Gjithsesi, unë nuk shoh që do të ketë në ndryshim të masës së sigurisë në këtë fazë. Të masës. A është ky nisur nga precedenti 2-vjeçar se çfarë ka ndodhur me të tjerë. Është qartë. Duke qenë se edhe gjyqtari është ai që kishte vlerësuar dhe kishte kërkuar, kishte dhënë këto masa sigurie në shumë se sa emri i gjyqtarit, mu më vret politika penale bolshevike komuniste që niqet në këtë vend. Masa e arrestit me burg është masa e fundit shtrënguese në kodin e procedurës penale. Dhe zakonisht bëhet për njerëz që kanë mundësi të prishin provë, unë nuk e di se çfarë mundësie ka Meta
ose Berisha në rastin e parë, për të prish provë, vetëm që ose bashkëpunojnë me Ramën. Kështu që kjo është një politikë penale që si jemi shkputur nga e kaluara komunista. Hajtë ta fusim e Rëmburg, pastaj, kështu ka nodhën me shumë tjerë që kanë marë jo pak lek, nga të keni qefju, nga zëvenës ministri Nanos, Bujar Himqi, Imremshi, Lambi Pito, guvernatori Fullani, mu e 800 milion lek, guvernatori lek shqiptar që janë. Këj federatës dërvishi që u hynë nga incineratorë. Dhe u dëmë shpërblye. Zoti Murizi, është ky fundi politiki Metës? Si me ndoni? Nuk shofë, Filxhan. Nisur nga akuzat, janë akuzat nga të rënda? Akuzat janë të rënda që mësë pari penalizojnë mbajtjen e funksioneve publike e politike, qëfar do dënimi, rrjedhoje ligjit antikushtetus për mund të dekriminalizimit. Sepse them antikushtetus, e njëri ju nuk mund penalizohet gjatë gjithë jetës për një dënim që e ka kryer. Nuk në nasë i vend botës. Veç në komunizm, dhe atëherët, këthe një prapë nërmare, po qifnin me sytë shtrajbja, bisht i qenin, njëllet bisht qenin. Pra vetë, në i farë mënyre, Meta dhe elita vendimarëse politike, edhe Rama, shumë shpejt, po vuhen atë që ka gatuar, duke menuar që po e gatuar për tjerë për vete. Pra, nga ligji që bën antikushtetus, nga vetingu që është antikushtetus, ca i ka kap ajo si qeshit e urinosëra në shport, ca si ka kap, nga sevilizmi 120 me zera që e votuën këtër fond, nga frika e dosve që kishin, dhe po vuhen dhe më këmë kujton është një fabul që ankohet pyllis i po e priste spata da fin, dhe përgjigjen e merë nga ushtetima e male, o gjithan bishtin vetja ke vanë, se spata pa bisht druri nuk pret dot. Pyllis kishë pse janë koha që bishtin vinde nga drut, ja këshin vanë vetë. Dhe këta në i farë mënyrë është karma. Unë kam qenë deputet në 97-2001, dhe them që nuk më vjenë mirë, për mënyrën si o arrestua, për shohën, për atë tërheqën fërësisht, por më kujtu fix arrestimi i Sali Berishës në 28 nëntor 2000, mas i vinde Meta nga Tropoja. I vrau si lushën, forcët e policisë, po ishte kjoti. Kjetin skem kam paon që e deputet në atë ko, i mandatit 97-2000, pas ta kemi vajt i grupë deputetës drejtorit policisë, kemi gjatë Berishën zërë të këpashkë. Sot janë aleatë dhe mështesi njëri tjetrin. Aleatë kujtë? Me njëri tjetrin, Berisha me Metën. Nuk besoj në aleanca që pritën besë për interesat ndryshme, sa her i delë, Terezia ndryshe, pak të në leseisë, nuk po flasë për individin Meta. Aleanci që në 2013 në zbashku fitun, 56 vota mori, 56 mandate, mori partijet demokratike, 16 Meta, 72. Po këto për në aleancën e i prillit me gjirin e i halës, lalëcët dhe ka përcynë në lëbërin, shku në ke Rama, Rama në pushtet Meta ka sjenë. Pasta e shkriju në Rama leseinë se i mori gjithë mërëna, Lefterin, Alki, Nasipin, Meta, Mera, dhe i futi gjithë burgut. Pra i mori i bëjnë deputet për t'i rasë kohër të burgut. Nëse të t'i shkojmë kësaj logike. E qartë. Kur kam qenë unë qadrë, Meta zja president me votat e Ramës, sepse gjithë deputetet ishin dalë nga parlamenti, ishin qadrë. Në mars dhe në maj, 17 maj në famë, që në 2017. Asin votë për deje se ka pasë Ramë, Meta, në mandatën e ti si president. Ashtë taj këta drejtje prishe, në po t'ja muesh deklaratat këtyre dhe të thesh në retrospektivë, na, na dhe njëshi. Qartë, po t'i bashkosh gjitha duke të pabesueshme. Jo të pabesueshme, po duke të, mi fjellë, vetëm palaco të inteligencës artificiale mund të përtypin i farë qelpsin liku dhe dhumë hanje, qëfar kanë hedhë ta dhe kanë përshtyrën surat një tjetë, pastaj kanë qeverismi një tjetërin, kanë thanë që e kemë bo për politike, e kemë bo për galatësht. Ndërko, sot deputet të Partisë Demokratike kanë protestuar për para Parlamentit Europian, duke pasuruar dhe thiret, Lironi Berishën dhe Saljanin, kanë për me dije Bardhi, Paloka, për edhe të tjerë që kanë informuar Parlamentin Europian, eurodeputetet për burgosjet që ata i cilësojnë si politike, si me ndoni se do të ndikoj një lëvizje e tjilë. Më shumë se sa... Pak të shtera e parë që ndodhë, të pak të nësi pas informacioneve, një proteste niveleve të tjila, që të spostohet suaj se gjysma e grupit parlamentar, apo edhe më shumë, edhe të protestoj për para Parlamentit Europian. Hera e parë për shqiptarët, a hera e parë... Për shqiptarët pa diskutim. Sepse hera e parë në 34 vite, që se ka bëha Ramiz Alija, një sjellje harbute, arrogante dhe brutale, ndaj opozitës, që të mos i lajt, shkojmë kuvend për të shtruar të drejtën kushtetuse. Edhe i preashton me irregullore të rëzuar tashmë nga gjykata kushtetuse.
Pra ti nuk mund përreshtosh nga 10 ditë që ka qenë në rregulloren që ka qenë dakordsuar mes palëve, historikisht në 33 vjet, 60 ditë një deputet, ashtu i bime 5 përreshtime, ti mund t'i lënsh ata një vit e gjysë pa ardhur fare në kuvend, pa ushtruar drejtën e tyre kushtetuese si përfaqësues të qytetarëve që s'e kanë. Çfarë efekti do të ketë? Si mendoni ju? Më shumë efekt ka takimi që kanë bërë për të informuar që Ursula mos ngjoj vetëm Ramën, as Elisën, ëh? Si që gjonë të kimi Ametajn, Beqajn, Emerald, t'ju thotë atyre që punë nuk jenë vajnë Shqipëri, që ne jemi në kushtet e Lukashenkës, që Rama qasë ose pranon në kuvend, vetëm ata që ka qefë Rama me Elisën, që në preashtonë në mënyrë antikushtetuese në 60 ditë. Ama krye fjalë ka qënë Lironi Berishën dhe Salianin, ndërko që po diskutojmë për një sistem drejtësie për cilin është investuar shumë si Bashkimi Europian, ashtu edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është krijesa e tyre, e thatë dhe më herët. Pak ka mbështetjen e pak kundërshtueshme të Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa kohë që e thash sytë Sorekës dhe Juri Kimit që reformën drejtësisë nuk e kanë bërë amerikanët, as europianët e kanë bërë me Fatmir Xhavat. Dhe unë nuk pash reagim të asnjë bizbigje ambasadash nga BE apo nga Amerika që thotë që Rama është mashtrues. Ishte dakord kjo mazhoran sepse pa dakordsinë e saj nuk mund të realizojë. Por dhe pa dakordsinë e opozitës nuk merr 140 vota. Pse do të thotë që e kanë bënë unë me atë? Sepse opozita nuk besoi që votoi për pazar me Ramën, por votoi sepse Donald Luja nuk ngeli 12 natë sa votoi liq 140-0. Ky ja thotë sy që këtë se keni bënë ju e kanë bënë, ta heshtit që të thonë që ky është mashtrues, se kemi bënë ne. Atëherë pse kjo sjellje ndryshe me Ramën? Dhe Berishës i thonë në ngrada, apo të shpallim organizatë të rrisë të pëden, do hani barë, që fëse shkoni mas këti, e mëra. Pra, sjellje të zyrtaruzve të korruptuar që ngrohin gjepat, dhe pas rastit me Gonigal dhe Bakshisit Generalisit, jam i prirur të besoj që ka dhe flitsira tjerë që vinë këtu me punë si të mërkuar nga komët e tyre, por që janë fund rinat administratës komëve tyre. Qëfar ndikimi do të ketë kjo protest në Strasburg? King Smith, ja, King Skuthi, nuk shkonden në PD dhe sekretarja politike e ambasadës britanike shkoj para ka të ditë në PD. Pse? Do të thotë falë, pa e thanë falë, është me akulpa. Ku shkoj? Shkoj në ato shkallë, në atë që ligu juri i kim, thotë në shpallim organizatë terroriste. Ku hatë brejeni, tha, po ikët nga mandatet lullit, jo mu, lullë Amerikanit e Euroatlantikut, me gjithë gazit në etko, dhe ato i dojnë një mandatet, nuk e në gjunë. Shkoj dhe takoj përfaqësues Partisë Demokratike, që ka kryetar Sali Berishën, që është në arrest fije, ka 8, ka 9, ati kështë. Kështu që asnjë të keqe nuk ka, takimi i deputetëve du, ma dje, edhe më herët kam shpresh shqetësim brenda strukturat PD-s, që ne na çedon marrëdhëniet me jashtë. Duhet të bëjmë përpjekje maksimale të intensifikojmë takimet edhe me Amerikën, të atyre funksionarëve publik politik PD-s, deputetëve, që t'ja paraqesin realitetin ashtu si ç'është fakt. Që ti thonë që ka po duhet sillë edhe këta atje, me, jo me dy standarde. Që ti thonë që Rama nuk pyet se kujt i jep investitor strategjik. I ka dhënë edhe dy këte nga ne. Që ti thonë që Rama mashtroi socialistën 2013, se tha do luftojmë oligarkët e Berishës dhe ka 11 vjet që ndan 40 miliardë euro, po me ata 5-6 veta që akuzon të Berishës se po ndan me ta. E qartë. Që ti thonë që deputetët në listën e Ramës i cakton krimi. Se çfarë dolin në përgjimet e arrestimit e ish deputetit socialist. Që ata i premtojnë do jesh në këtë numër dhe ishte luftë mes dy grupeve të bandave të Durrësit, a do jetë ky më lart apo ky tjetri? Dhe fitoi ky. Po ata nuk kanë akses, unë nuk di që në KQZ ke shkruar lista e PS-s me firmë bandave të Durrësit, ka shkruar me firmë të Ramës. Pra ato janë aq sigurt në urdhat që japin Ramës, që e morin prej veshi, sa i garantojnë atij Hasanit apo Hysenit që çketi se zgjidhin ne këtë punë. Pra këto ti do të thonë ta BE-s. Këto do t'ju thonë dhe Amerikanëve. Atyre Amerikanëve ki gjë, këto t'ja thonë gjithëve. Supozojt të jenë thëmë, për do të shojnë efektin. Zoti Murizi, vinë disa pamje të fundit, pikërisht nga gjykata e posaçme, është edhe zonja Kryemadhi, edhe kjo nën akuzë si ish bashkëshorti i saj Meta, dje pati një konferencë të gjatë për shtyp, i doli në mbështetje pa diskutim, babai të tre fëmijëve të saj, si që tha. Po ashtu sot ka qenë e tensionuar, e irrituar ndaj, në fakt jo vetëm ndaj prokurorëve të çështjes, por edhe ndaj mediave, gazetarëve që po i bënin pyetje në lidhje me çështjen. Si do t'i ndikojë në aspektin politik? Sot është në detyrim paraqitje, të paktën edhe 20-30 minuta sa të marrim vesh nëse do të ketë një mas tjetër sigurie për të. Edhe për të, nuk besoj, e para nuk mund ndodh mas tjetër sigurie për zonjën Kryemadhi pa kërkuar heqjen e imunitetit të deputetit në kuvend. Po, do duhet të bëjë rrugëtimin. Pra, duhet
tjetër procedurë ose duhet komisioni mandateve më pas vendimi ku vendi. Para nëse kanë vendosur për të ndryshuar masën, pra për arrest shtëpie, për arrest me burg, duhet që të hiqet imuniteti. Nuk e di se sa do të ndikoj, por ky është gjykimi normal, për mua siç po gjykohen disa të tjerë, për shembull, ke edhe zoti Mediu është në gjykim, duke shkuar në SPAK është në gjyq biles, duke shkuar në SPAK ditën që ka gjyqin, por vazhdon të jetë deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Nëse vendimi i gjykatës do të jetë penalizues për të, apo ai vendim asaj do të lehet fuqinë apel, do të lë mandatin dhe do të ekzekutohet vendimi. Pra, për persona që nuk kanë rrezikshmëri se etikën dhe janë persona publik, duhet kopsish dosjet për çfarë kanë bërë. E qartë. Por jo, jo. Po në aspektin e angazhimit politik, më herët ka qenë edhe drejtuese e Partisë së Lirisë, pati një përplasje të fortë, qoftë politike, qoftë u shoqërua me divorc me Metën. Po, nuk e merren me problemet e mbrëmshme familjare. Tu tre gjithë pesaja është divorcuar. Nuk je një pesë të ketë familje. Kështu që punë tyra ata, shu e kanë qefi me që dole ke ato leke pëqet. Qefi tyra është kështu. Me që diskutohet edhe drejtimi Partisë së Lirisë në një situatë të tillë. Gjithë shka do të përcaktohet nga vendimi përfundimtar i gjykatës. Nëse do të shpallet fajtor, dhe do të penalizohet edhe me përjashtimin për x vite nga funksionet publike, edhe zonja kryemadhe do të penalizohet për të qenë, ku di unë, deputete, kryetare, bashkia, antare, këshillë, bashkiak, ato që përcaktohen ligji i dekriminalizimit, që të pengojnë kur dënohesh me i vendim të forë, për x vepër të caktuar, dhe korupcioni është një nga ato vepra, apo pastrimi parave, abuzimi me pushtetin e më radhë, nuk di për qa konkretisht akuzohet. Edhe mos deklarimi të ardhur. Por sa ko që shkemi, mos deklarimi të ardhur, jo. Por kanë korupcion në tre raste Meta, në dy raste kryemadhi, pastrimi parave? Korupcioni është tjetër, jo, mos deklarimi të ardhur, të skanë, se nuk di qa biznesi kanë. Tarot i deklarën kuvendi dhe sigurimi shëgjerojnë të iman kuvendi me gjitha timet, që ta më punë kanë qenë në saj maj menon. Nuk ditë, nuk njotë, kemë patur në e biznes. Deklarohen edhe të ardhura nga aktivitetet të tjera, nga angazhimet të tjera që mund të kenë pasur. A këtë që unë shofë, ILDKP-ja, është një institucion sot parazit, sepse këtë ardhura dhe deklarimet reale të duhet i jetoj në jetim administrativ ILDKP-ja. Dhe janë njësë të raste që ngecin në SPAK, ndërko që kanë kaluar ose si janë ndjerë nga ana e këti institucioni. Po sepse edhe pastrimi parave, edhe ILDKP-ja, edhe shumë institucionat tjera të shtetit drejtohet nga militant Partisë Socialiste. Dhe po të shikosh për qudi, asë një gjanë nuk ka në ILDKP-ja, gjithë deputet të PS-s, edhe pse thash me e rogë, 1500 euro ka qenë, deri kur kam, edhe 2 vjetë masi kam dërzuhu në mandatin, pra deri në 2023-t, dhe kanë apartament dhe banimi, vile dhe pasuri që të thynë kokën, me 2, 3, 4, 5, 6 milion euro. Po ILDKP-ja nuk bënë jetim administrativ, sepse është me urdhër. E qartë. A si mund të besoj unë që pastrimi i parave, do të kontrolloj deklaratën e pasurisë Ramës, që thotë kam 3.000 euro në bankë, por ka bo vilën surrel 3 milion euro me tardat e bashkëshortes. Kush da kontrolloj, ishtë deputeti Ramës? Pe qenë deputet. E qartë. I ekspozuar, që nështë ashtë nonsens, konflikt në interesi, se për shumë vita i kontrolloj dhe vetë më rapër. Nonsens. Kush da kontrolloj? Kuj ka kell që varë si Ramës, për shemë? Ervin Hoxha, nesën, kuj kjo është ministri mërënqëm, të shkojtë kontrolloj pasurinë e Ramës. Një lojë edhe këj koqë që është atje, apo e që është ke ILDKP-ja, sekretarja e grupit parlamentar që ka qenë e këta ulandi, u gëdi. Kështu që ndaj qdo gjë, unë shkull, edhe për qëmëri e qytetarëve, është që SPAK-u është shkopi magjik, që do të qëroj smunje, do të mbroj bujësin, ku dihoj me rasë, sepse ka hum shpresa, në mënyrën se si është koncentruar për shtetin dur të njëri ju, falë kjo dhe vrasjes kushtetutës 2008 nga pazari Rama Berisha. Krejtë e qartë. Shumë kënaqësi t'u kisha në studio. Edhe unë të falenderoj për ftesën. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, do të jemi pas pak edhe me komunikimin, pra do të përcjellim vendimin e gjykatës së posaçme sa i përket masave të sigurisë, zotit Meta, zonjës kryemadhi, zotit Xhixho e po ashtu edhe një tjetër të pandehurve dhe do të jemi pa diskutim edhe me zhvillime të tjera, me atë çka kanë bërë sot deputetët e Partisë Demokratike përpara Parlamentit Evropian, përveç protestës edhe kontaktet që ata kanë pasur, premtimet që kanë marrë, është pyetur Rama edhe për këtë lëvizje të radhës të deputetëve të Partisë Demokratike, do ta përcjellim pas pak edhe deklaratën e tij apo komentin që ka bërë publicitet.
Mirë si që kemi bërë me dije, gjatë ditës së sotme ka qenë për një vizitë në kryeqytetin shqiptar në Tiranë, presidenti i Komisionit Evropian. Në këto momente është pikërisht në ceremoninë hapjes së kampusit të Kolegjit të Evropës në Tiranë. Do të ndjekim një pjesë nga ky aktivitet, është sërish duke mbajtur një fjalim presidenti i Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Bashkimi Evropian mund të jap kontributin e vet për të ardhmen e këtij rajoni. Atëherë, le ta bëjmë këtë realitet. Ka ardhur koha që të ecim përpara me shpejtësinë maksimale. Ky ka qenë objektivi im, ky ka qenë synimi im që prej fillimit të mandatit tim 5 vite më parë. Bashkimi ynë Evropian nuk është thjesht destinacioni i udhëtimeve tuaja, por ne jemi edhe bashkudhëtarët tuaj. Kjo është logjika e planit të rritjes për Ballkanin Perëndimor. Për shembull, çdo reformë që miratojnë partnerët tanë të Ballkanit Perëndimor do të sjellë investime të reja nga ana jonë. Tashmë u bë një vit që nga momenti që ne ju njoftuam të gjithë që do të kemi një plan rritje për Ballkanin Perëndimor dhe rezultatet duken qartë. Ballkani Perëndimor do të bëhet pjesë e zonës unike të pagesave në euro. Gjithashtu, ju do të keni pra mundësinë të dëgoni para, siç e thash, do të ketë një rrjetë të ri me startup-e, do të jetë një aleancë barnash, por edhe korridoret e transportit, si për shembull korridoret blu për në Itali, e shumë më shumë se kaq. Po pse janë të gjitha këto gjëra kaq të rëndësishme? Sepse kjo gjë jo vetëm që do të përshpejtojë rritjen ekonomike të rajonit, por do të thotë që edhe popujt e Ballkanit Perëndimor do të fillojnë ta përjetojnë Bashkimin Evropian në jetën e tyre të përditshme. Pra e ardhmja juaj evropiane fillon sot. Dhe kjo më sjell tek arsyeja që bën që ne të jemi të gjithë së bashku këtu, në këtë kampus të ri. Ju, jo vetëm që do të mësoni për Europën, por ju do të jetoni Europën dita ditës. Unë e di që ju vini jo vetëm nga vendet Ballkanit Perëndimor, por edhe nga vendet të tjera të Europës. E di që ju po studioni së bashku, sepse do të jeni në fakt udhëheqësit të ardhshëm të Bashkimit Evropian. Ky vit do të jetë vërtet special, i veçantë. Jo vetëm për të gjitha ato gjëra që ju do të mësoni për institucionet evropiane, por edhe për ato gjëra që ju do të mësoni për njëri tjetrin. Ju do të krijoni miqësi të cilat do të zgjasin për të gjithë jetën tuaj. Do të ndërtoni një rrjet e cili do të formësoj jo vetëm jetën tuaj personale, por edhe atë profesionale. Kjo përvojë thjesht ka për t'ju ndryshuar të gjithëve ju. Por ajo mund të ndryshojë edhe të ardhmen e bashkimit tonë evropian, sepse kështu është ndërtuar gjithnjë Europa, dhe një nga themeluesit e kolegjit, Denis de Rougemont, ka shkruar dhe citoj atë: a mundet Europa që të jetë thjesht vetëm një treg, ose thjesht vetëm një aleancë? Jo. Europa duhet të jetë komuniteti i të gjithë evropianëve, i vendeve të tyre, i problemeve të tyre, i kujtesës të tyre, i aspiratave të tyre, të formësuara nga shekuj të një historie të përbashkët dhe mijë vjeçar të kulturave tona të përbashkëta. Europa e vërtet përbëhet nga popujt që jetojnë atë dhe nga ëndrat e shpresat e tyre. Këtu përfundon citimi. Ndërsa tani bëhet fjalë për aspirata tuaja, për shpresa tuaja. Historia e Europës është shkruar jo vetëm në salat e mëdha të samiteve dhe traktateve, dhe shkruhet jo vetëm atje, por edhe në ato klasa në të cilat do të formësohet brezi i ri evropianëve. Dhe kapitulli tjetër, kapitulli i radhës, është një kapitull të cilin... Mirë, kemi ndjekur edhe një pjesë nga deklarata në këtë moment e presidentes së Komisionit Evropian në hapje edhe të Kolegjit të Evropës në Tiranë. Në këtë moment do të spostohemi në Turqi, do të flasim për një ngjarje mjaft të rëndë që ka ndodhur rreth 2 orë më parë, një sulm terrorist të shkruar në selinë e industrive hapsinore turke. Të dhënat e para pikërisht në Ankara, të dhënat e para tregonin se nga shpërthimi fuqishëm por edhe të shtënë armësh që janë dëgjuar në këtë ngjarje ka pasur edhe viktima të plagosur por edhe persona që kanë humbur jetën. Por më në detaje se çfarë ka ndodhur, cilat janë të rejat më të fundit, do të shkojmë në një lidhje me Bora Zuka Alin, kreun e shoqatës Vatra. Bora, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje nga Stamboli. Po ndjekim edhe pamjet në këto momente, çfarë ka ndodhur konkretisht?
Neve këtu në Turki, tani kjo sulmi kjo është bërë, vërtet të gjithë populli është habitur, sepse nuk e pritnin në krye qytetit në zemrën e Turkisë, në Ankara, edhe të gjithë njerëzit janë në një shok, edhe kështu një problem, kjo sulmi terrorist në ka prekur, edhe ajo zemrë e teknologjisë është Tusashi, industria turke të hapësirës ajrore, edhe shumë kampanit të fukishëm të Turkisë, që përbejnë dronë, avion, disa pjesë ushtarake, edhe në këto janë shumë aktive, edhe 5 terroristë kanë ardhur me një taksi private, edhe më përpara kanë sulmuar me disa bomba, me granada, edhe pasdaj me disa kalashnikov kanë marrë pjesë, edhe shumë njerëz kanë vrarë. Dersa disa minuta më përpara, ministri i brendshme të Turkisë, zoti Ali Yerlikaya, tha 3 martirë kemi, 14 personet të plagosur kemi, edhe nga terroristët 2 personë janë viktimë, 2 viktime janë nga terroristët, edhe nga kamerat i kontrollojnë situatën sekund me sekund, edhe këta me të gjithë prokurorët atje kanë marrë iniciativë, edhe po ndjekin situatën, edhe disa detaje të re sa i marrin, edhe po të marrin iniciativë. E qartë, Bora, deri tani 3 persona kanë humbur jetën, ndërsa rreth 14 të tjerë janë plagosur. A janë të gjithë punonjës të industrisë hapsinore turke? Po, të gjithë janë industrisë hapsinore turke, edhe me shumicë janë inxhinerë, sepse kjo sulmi i terrorizmit është bërë në ndryshimet e tuneve, edhe pasdaj nga ajo zona, nga ajo dera ki u sulmua, me shumicë delnin inxhinerët më të lartë, edhe atje ka një sulmim. Edhe një gjë interesant akoma, 35 persona mbahen peng nga disa terroristët brenda në Tusashit, në industrie turke e hapsirës ajrore. Edhe nga këta, për këtë moment nuk kemi një lajm të ri. Edhe Ministri e Turkisë, Shteti Turkisë, i ka shtënguar, i ka edhe ka bërë disa blokime për shpërndarjet internetit, edhe interneti është shumë i dobët në këtë zonë, edhe me shumicë ndjekim me VPN, pandaj edhe ajo e siklete, edhe i ka lajmëruar të gjithë njerëzit, mos shpërndani për këtë sulmin terrorizme asnjë lajm ose asnjë mendime, dhe pandaj edhe këto blokimet kanë ardhur në këtë kohë. Pra, i gjithë ky sulm është kryer nga 5 persona, të cilët ende mbajnë peng 35 punonjës, teksa flasim? Po, 35 punonjës brenda janë, nga disa persone kje sulmuan. Qëfar e ka bërë të vështirë ndërhyrjen e forcave speciale, strukturave të policisë? Ka ndodhur prej afro 2 orë është këngjarje, të paktën në ato kohë mësuam ne në Shqipëri. Po, vërtet ashtu, sepse forcat speciale dhe policia ose policia gjandarma ushtarake nuk kishin një iniciativë në këtë vend, sepse këtu sigurimi kësaj vendit edhe të gjithë siguria me një kampani private pombajte, edhe 2 persona ki janë martir, këta janë nga kjo kampanija private, edhe ata kam dekur në këtë sulm. Mirë, faleminderit për informacionin e përcjellë. Në fakt urojmë që të zgjidhet, të ketë një ndërhyrje sa më shpejt, edhe 35 persona të cilët janë peng nga terroristët të lirohen, të ketë të paktën në vijim, të mos ketë probleme, teksa siç e kemi përcjellë deri tani 3 persona mësohet se kanë humbur jetën e të paktën 14 të tjerë janë plagosur. Ndërkohë shohim pamje sërish nga gjykata e posaçme, shquhet avokati Gensi Gjokutaj, po ashtu edhe deputetja zonja Monika Kryemadhi.
duket ka përfunduar tashmë edhe seanca për rivlerësimin e masës së sigurisë për zonjën Kryemadhi, për zotin Meta, po ashtu zotin Gjigjos dhe zonjën Çoku. Do të jemi pas pak në lidhje me kolegen Alketa Shaba për të përcjellë edhe vendimin e gjykatës, një seancë që nisi në orët e paradites, pati një shtyrje në mesditë e më pas rifilloi në mesditë për të vijuar deri në këto momente. Mirë, si që kemi bërë me dije, deputet të grupit parlamentar demokrat, rreth 30 prej tyre, pra pjesa më e madhe e grupit, kanë udhëtuar drejt Strasburgut, sot ata kanë zhvilluar edhe një protest për para parlamentit europian, duke kërkuar lirimin e zotit Berisha, të Salianit, e po ashtu kanë pasur takime me eurodeputet, me të cilët kanë diskutuar çështje që si pas tyre janë mjaftë të shqetësuese sa i përket mënyrës se si funksionon drejtësia, por edhe vendime të ekzekutivit në Shqipëri. Do të shkojmë në këto momente në një lidhje me deputetin e Partisë Demokratike, Xhelal Mziu, i cili është pjesë e këtij grupimi që ka protestuar për para Parlamentit Europian. Zoti Mziu, përshëndetje. Përshëndetje dhe të falenderit për ftesën. Ne në fakt kemi parë edhe përcjelljet tuaja në rrjetet sociale, takime të kryera e për më tepër që kulmuan me këtë manifest apo protest për para Parlamentit Europian. Deri tani nga diskutimet, bisedat që keni pasur me eurodeputet, çfarë premtimi keni marrë prej tyre për të kapërcyer këtë situatë? Ne, siç e tha dhe ju, më shumë se sa 30 e sa deputet Partisë Demokratike ndodhemi në Strasburg që nga dita djeshme. Normalisht kemi patur dhe një agent para prakë në takime që do të organizoheshin zyrtare në lidhje me eurodeputet, por normalisht edhe të vitën e djeshme dhe sot, por edhe ditën e nesme do këtë edhe takime tjera, qoftë zyrtare, qoftë edhe informale, dhe kuptohet nuk është se ardhja jonë do tjetë për të zgjidhur me shkop magjik, pra për të kthyer, po themi, me një zgjidhje. Por e çfarë është kryesoria është denancimi që ne kena bërë, sensibilizimi i faktorit ndërkombëtar, denancimi i asaj se çfarë po ndodh në Shqipëri, dhe nuk është se kemi ardhur, po themi, për të liruar Sali Berishën apo për të liruar Salianin, por kemi ardhur për të treguar që në Shqipëri nuk ekziston shteti ligjor, kemi ardhur për të treguar që nuk funksionon sistemi gjyqësor, por është grupi parlamentar i mazhorancës ai që vendos, siç ishte rasti Gjaçka, që dy herë gjykata kushtetuese ju drejtua parlamentit, por e rrëzoi me votë. Pra ne po denancojmë revanshin e kësaj qeverie monopartiake që në këto vite, po sidomos këto kote fundit, nuk është mjaftuar vetëm me blerën e votave, apo vetëm me përsekutimin e qytetarëve të ndryshme, apo eksodin, apo varfrin, por ka filluar një luft shtrigash ndaj opozitës, si që është rasti i doktor Berishës, i cili ka thyer çdo rregull ligjor, është e pamundur që dikush të rri, po themi, në arrest shtëpie për më shumë se sa 6 muaj, po mbush vitin në arrest shtëpie. Është rasti i Salianit i vetmi në 34 vite që për shkak të një denancimi i cili ishte real, ai sot vuan dënimin prapa hekurave për shkak të kësaj mazhranse. Ka, po themi, edhe raste të tjera, siç është rasti Belerit, apo siç është, po themi, rasti Meta, apo siç është thirrja në mënyrë permanente e një tjetër kryetari të opozitës, siç është Fatmir Mediu. Pra ne po sensibilizojmë në njëherë atë se çfarë po bën. Në gjitha komunikimet që ne kena patur, ato në fakt kanë ngelur të shokuar, kjo edhe për shkak të konfliktit që ka patur më përpara PD-ja, e cila nuk jep të mundësinë, por tashmë edhe për shkak të arës grupit parlamentar, edhe për shkak të sensibilizimit saj, por edhe për shkak të pranimit ftesës, pranimit të PD-s në PPE, duke dërguar, po themi, përfaqësuesit ton, kanë filluar gjëra që lëvizin. Kë keni takuar, kush ka mbetur i shokuar dhe çfarë u zotua për para jush se do të bënte në vijim?
nga Mekalister, por edhe gjithë personat e tjerë, duke ju treguar, sepse kemi patur materiale të cilët janë të ilustruara, janë të shkruara, dhe që janë të hartuar dhe bazuar në ligjshmëri në funksionimit të shtetit ligjor në Shqipëri, por edhe diku tjetër, edhe në raport, po themi, me vendet e tjera, ato janë shokuar për atë se çfarë po ndodh në Shqipëri. Nuk besoj që është normale, po morë vetëm rastin e zotit Medet, pa pavarësisht se çfarë mund të ketë bërë ai, dhe uroj që të mos ketë bërë gjë, po thjesht mënyra e arrestit të tij besoj që është shokuese për këto. Thjesht mbajtja e doktor Berishës, një person 80 vjeçar që ka 12 vite që ka ikur nga pushteti dhe që mbahet në arrest shtëpie për gati një vit, besoj që është shokuese. Apo rikthimi i vendimeve të gjykatës kushtetuese për dy herë rresht që erdhen për gjashkën, besoj që është rast shokues. Dhe mjaft element tjerë, dhe besoj që shumë shpejt do të, edhe nga komunikimet që janë bërë, do të ketë një përfaqësi, po themi, nga eurodeputetët për ta shikuar gjendjen edhe nga afër dhe ndërkohë për të luajtur rolin e tyre edhe në raport me situatën që ndodhet në Shqipëri. Sot ishte në një vizitë zyrtare, është ende në kryeqytet presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, në shpytur në fakte dhe për arrestimin e zotit Meta. Unë nuk do bëj komente, drejtësia po bën punën e saj, është shprehur ajo. Ndërkohë është marrë një koment apo një reagim edhe Departamentit Amerikan të Shtetit pas arrestimit të Metës, dhe konkretisht reagimi ka të bëj. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin përpjekjet e SPAK-ut kundër korrupsionit të nivelit të lartë. Si shihni ju këto dy reagime? Unë shiko, spari unë nuk po merrem, edhe nëse përmenda rastin Meta, nuk u mora po themi me veprimin e gjykatës, unë u mora thjesht me mënyrën policeske kriminale që u sjell ndaj një ish presidenti, por edhe ndaj një qytetari. E thjesht nuk kishte nevojë për të kryer, sepse nuk kryu, edhe nëse do kishte kryer ndonjë krim vrasje etj etj, nuk e përliq, po themi, atë lloj arrestimi. Kjo ishte e njëja. Së dyti, besoj që dhe vizita von der Leyen është jo rastësisht e përzgjedhur nga kryeministri për të ardhur ditën e sotme për ta sfumuar sa do pak lajmin. Sidoqoftë, unë nuk jam, kemi ardhur për të denancuar, po themi, sistemin gjyqësor. Kryefjala jonë ka qenë kapja e sistemit gjyqësor nga Partia Socialiste, nga Partia Shtet, dhe ju jeni dëshmitarë, dhe njëherë po ripërsëris, që zonja Gjaçka vazhdon që ta ushtrojë mandatin e saj edhe sot, vetëm për shkak që nuk pyetet, po themi, gjykata kushtetuese, por pyetet grupi parlamentar, sepse është mbi gjykatën kushtetuese, është dhe mbi sistemin gjyqësor. Dhe kjo është kryefjala e asaj se çfarë ne kërkojmë. Dhe tjetra, besoj që është e pamoralshme në prag të zgjedhjeve të 2025-s, ku e gjithë opozita, po themi, ndodhet në trysni ligjore. Nëse kjo do kështë qenë normale, përse nuk ka operuar sistemi gjyqësor më përpara? Përse, po themi, kjo prokurori që ishte edhe pa 4 vitesh, 3 vitesh, 2 vitesh, 1 vit, nuk mund të operonte më përpara? Pra, këto janë instrumenta që përdor Partia Shtet në prag zgjedhje për ta marrë përsëri mandatin e katërt në mënyrë të pamerituar, por tashmë duke parë dhe paknësinë popullore ndaj kësaj majorance të blerë, tenton për të burgosur opozitën që ta marrë në tavolinë të mandat. Zotim Ziu, po sa i përket mos bindjes civile që ju keni shpalur, i keni ftuar dhe qytetarët, pati një protest, keni njoftuar një tjetër në datë 29 tetor, a pati një koment nga eurodeputetët, përfshirë edhe kreu i Komisionit të Jashtëm në Parlamentin Europian, që patët një takim të posaçëm?
Që t'jemi sinqertë, nuk kam qenë pjesë e grupit, me Kalister ka qenë një përfaqësim prej 5 kolegës të mi, unë s'kam qenë aty, nuk ditë jap detaje konkrete në lidhje me këtë çështje, por për t'ju shkuar pyetjes suaj deri në fund, ne me patjetër do të vazhdojmë, po themi, mosbindjen civile, do të vazhdojmë me betejën e radhës që është me datë 29, do të vazhdojmë betejën në parlament pavarësisht se me firmat e 7 kolegëve socialist nuk ushtrojmë të drejtën e deputetit më shumë se sa 20 deputet për 20 ditë dhe më shumë se sa 5 apo 6 deputet me 60 ditë, dhe kjo është anormale. Gjykata kushtetuese nuk e ka tagrin për t'i hequr mandatin, po themi, gjaçkës që ka përfituar pronë publike duke qenë, po themi, ligjvënëse, dhe ndërkohë mjaftojnë 7 firma të cilët merren në letër të bardhë dhe majorancës, 70% grupit parlamentar Partisë Demokratike sot janë të dënuar, ose i është hequr e drejta ushtrimit funksionit si deputet, si ligjvënës, për 40 dhe 60 ditë. Kjo është shumë e dhimbshme, kjo është e frikshme për funksionimin e një shteti ligjor. Zotim Ziu, faleminderit që ishit në këtë lidhje të drejtë për drejtë edhe për informacionin që përcollët për ndjekësit tanë. Faleminderit, ishte kënaqësi. Mirë, ndërkohë, siç e kemi bërë me dije, ka përfunduar edhe seanca e rivlerësimit të masave të sigurisë për zotin Meta, Kryemadhi, Xhixho dhe Çoku. Në këto momente po jepet edhe vendimi i gjykatës, sigurisht palët kanë hyrë, është rikthyer edhe prokurori Dumani, pas pak ne do ta përcjellim edhe reagimin e avokatëve mbrojtës nëse do të ketë një deklaratë të tyre, është avokati Gjokutaj, po ashtu do të jemi në një lidhje edhe me kolegen Alketa Shaba për gjithçka ka ndodhur gjatë ditës së sotme, një seancë në fakt me tone mjaft të nxehta, duket se Meta ka përdorur të njëjtën retorikë siç bënte në konferencat përshtyp përkundrejt kreut të SPAK Dumani edhe në sallën e gjyqit gjatë ditës së sotme, e në fakt sulme të ngjashme dhe deklarata të tilla ka pasur jashtë ambienteve të gjykatës së posaçme edhe zonja Kryemadhi. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak. Mirë, ka përfunduar edhe seanca, është dhënë vendimi i gjykatës sa i përket masave të sigurisë për zotin Meta Kryemadhi, zotin Xhixho dhe zonjën Çoku. Është Monika Kryemadhi me një deklaratë ndjekje. Gjykata vendos çfarë thot prokurori. Për të katër persona këto do vla në fuqi? Jo, për zotin Piro, detyrim paraqitje, sepse është i smur, në fakt. Dhe është qesharake dhe po ta shikoni, e gjitha është që të mos kandidojë Erisa Xhixho, e bie e tij, mos kandidojë Monika, mos kandidojë Ilir Meta etj etj. Kështu që nuk kishim ndonjë shpresë që mund të kishte ndryshim. Është ajo që u thash pak më përpara, drejtësia e kastruar. Normal që e vështirë është për gjyqtarët që të dalin kundër vendimit të prokurorisë, sepse ju e dini shumë mirë që prokuroria, si që intimidon njerëzit edhe, do përtoj do intimidoj dhe gjyqtarët. Kështu që nuk është të kishim në një shpresë, po të paktën nxorëm ato që kishim për t'ua thonë, ja thamë në sy edhe se ngrishin do të kokën. Do të ndonit që këtë seancë të ishte apër për Meta se Kryemadhi? Jo, të zotit Meta nuk flasun. Do të ndonit që këtë seancë të ishte apër për Meta? Do më lejoni që të flasë me ratë, lutëm se... Do të flasë për Meta. Jo, vi vazhdon. Qëndrimi im dhe argumenti im, të cilët për hir të vërtetës edhe prokurorët e SPAK-ut, ishte që për çdo gjë që akuzohet Ilir Meta nuk ka asnjë lidhje. Pra, qëllimi aty u vërtetua që çështja çesdia e Ilir Metës ka filluar në janar të 2018-s. Pra do të thotë që 6 vjet është dosja, duke qenë që s'kan pas asgjë për çesdia, e kanë bashkuar me akuzat e mia dhe me thënë drejtën ishte shumë qesharake ku prokurori tha që Monika Kryemadhi që ka hequr mitrën në 27 maj të 2019-s në bashkëpunim me Ilir Metën. Tani Ilir Meta as kirurg nuk është. Asi, kjo është prokuroria dhe drejtësia, e thon të drejtën. Mo as asistencë mjekësore se asnjëherë s'm ka ardhur në spital kur jam operuar. Se do merreshte me reformën në drejtësi. E para dhe e dyta, ja sjarova prokurorisë të gjitha gjërat edhe gjyqtarit dhe me thon të drejtën
edhe gjyqtari u shokua, po nuk e ka forcën të ndryshoj vendimet e prokurorisë. Për të gjitha gjërat që akuzohet Monika, po që në fakt marrin në burg Ilir Metën. Nuk është problemi që Ilir Meta është i rrezikshëm, e duan ta bëjnë, dhe ta bëjnë me urdhër të Edi Ramës. U me thënë drejtën kësha qefë ma bëni njërë një javë detyrimin paraqitje, që bëja javë për javë bëja nga i konferencë shtypi këtu. Do ta bëj njërë në muaj. Kështu që njërë në muaj do takohemi këtu. Zonja Kremalli, me që jemi ke shtypi, ka një njoftim të gjykatës, që për shkak të disa pamjeve që kanë dalë në media, i njofton, i vënë dieni për shkelin e ligjit dhe që do merren edhe masa ndaj mediave. Çka kanë dalë media? Ju lutem, ju ishit dakord ose mund të jeni dakord që procesi ndaj jush të zhvillohet në prezencë të tyre dhe të kishte edhe prezencë të tyre pse jo në sallë? Po pse më po shumë më vaju, a vaju ve këtë letrën spaku që nxorët. Që mund thap firmos tu sekretet i morë, më thamu. Ndërkoj ju e kishit, unë pa e marru në dorë, e kishit qitë ju në portale. Tani, nuk e kuptoj, dhe më thëmë këto, për mua, si, jo njit kamera. A ka mundë si gjithë kamerat e botës? Për qëndruar në linjën e media, dhe është aluduar prap se ju keni jeni futur me një shans Partisë Socialiste brenda ambientit gjykatës. Sa mund ta shohim? E kanë hallse, e kam nga mbrapa sistemin e Partisë Socialiste. Jo, më jo, nuk është e Partisë Socialiste, e kanë vënë për kombinim. E ke vënë për kombinim. A është Partisë Socialiste? Po jo, me shoku, pas ka Partia Socialiste shall kaq cilësor. Zonja Kurmadi, se duhet ta banalizojmë çështjen. Sofi Meta në disa konferenca ku shtyp të disa deklarata ka folur për spiun brenda Partisë Socialiste, ka folur për Masha, deri diku ka aluduar edhe ndaj jush. Dhe nuk e di nëse keni një koment për këtë e para dhe e dyta ju thoni që për gjëra që bën Monika është në burg Ilir Meta. Mund ta sqaroni këtë më? Po pra, sepse Ilir Meta prokurori tha që ti Monika Kryemadhi ke bërë një operacion në 27 maj, është operacioni që un kam hequr mitrën, ke paguar 6500 euro me kartë dhe 5000 euro cash në bashkëpunim me Ilir Metën. Tani më thoni mua këtu është bashkëpunimi Ilir Metës ke operacioni heqjes mitrës time. Kjo është. Pra, unë, Monika Kryemadhi, kam folur me Edi Ramën, kam folur me Eglantina Gjermenin, kam folur me Mimi Kodhelin, kam folur me Vali Bishgën, kam folur me Eduard Shalcin, bashkëpunim me Ilir Metën. Qa lidhje ka Ilir Meta me çështjet e mia? Sepse, një prej. Sepse, që për lidhjeve me biznesmen të ndryshëm, ju si qik, pra si qik bashkëshortësh, sepse keni qënë të martuar për gati 3 dekada, keni përfituar në mënyrë të paligjshme. Pra nuk është vetëm historia e operacionit, bëhet fjalë. Po, pra po. Ka pasuri, po, ke shirë edhe një vilë që më pas ju e sqaruat më herët e keni kthyer mbrapsht. Jo, më jo, është një vetëm tek operacioni. Po, pra, po. Tërsi për ata. Po, pra, edhe vila, të cilën ju e përmendit dhe po e rikthehemi përsëri, që duhet ta kuptoni dhe është një vilë që un kam shkuar e kam parë. As nuk e kam porositur, se po ta porositësh do bësh një kontratë. Dhe un kam shkuar, e kam parë, kam biseduar, sikur ju më thoni Monika do bëjmë një intervistë, do ulemi të pimë një kafe, po patjetër ulemi të pimë një kafe dhe pastaj nuk e bëjmë intervistën. Por kjo nuk do të thotë që ti e bëri intervistën. Dhe ajo që dua të them është Ilir Meta edhe për këtë që un kam vajtur dhe që këto pas kanë parë mesazhe që un kam folur me zotrin në fjalë etj etj, edhe për këtë vilë që un kam vajtur. E kam parë, Ilir Meta nuk ka qenë në dieni. Dhe ata e di shumë mirë se e kanë edhe në telefon mesazhin që unë them, harroje nuk bëhet më kjo gjë. Urdhro? Punime. Po punime mund të krejë zonja, sepse ti ku shkon të bëj një gjë, e kam bërë dhe punimet. Po, po pa tjetër, sepse firmat e ndërtimi, ti mund të shkosh të shofësh në Tulla dhe në Laç. Jo, jo, nga unja ime, asë i gjëmë, po me qarek është e kam paguar unë, se okej, do të kem paguar, ajo i ka punimet aty. Po punimet unë, mesajet e mija me atë, i ka mund që bëje këtë, bëje këtë, bëje këtë? Nuk janë të vërteta, gjitha janë gënjeshtra. Por tani unë nuk mund të ridot që t'ju asjaroj ju këtu në këmbë, të themi t'jemi të sinqertë, sepse e para një herë bëjmë, ta mbaroj, të lutem ta mbaroj fjalën, është kakofoni. Më falni ju, çfarë televizioni jeni? Është i Birni. Birni, a po. Keni diskutuar se, keni thënë se është një çështje, një montim politik edhe një sulm politik. Juve do i përgjigjeni politikisht, do angazhoni tani politikisht? E thënë drejtën, kisha dha menjen, ja, kisha, po normal, sepse largimi që mu bë mua nga partia e Liris, unë nuk kisha arsye të shkoj, as ke PS-ja, as ke PD-ja. Që isha normal që do të rishesha, do shikoja punët e mia, po tash që të bëjmë.
puna ran kaq zonja kryemali prokurori relator Arben Kraja sipas kjo ishte sotir ishte sotir Klapi Altin Dumani dhe Arben Kraja një nga prokurorët që ka mbajtur qendrim duke përfaqësuar akuzën ka artikuluar që operacioni për arrestimin e Metës ka qenë i qetë dhe normal. A ishte seanca e sotme në këtë nivel të qetësisë që thot prokuroria apo kush arrestimi i Metës? Në momentin e arrestimit. Se ju e besoni ju që arrestimi i Metës ishte i qetë, nuk e patiu? Policë të Gysagasit, që do ta sqarojmë edhe me Gysagasin. Këtë gjë. Po lumturimet madhe se më dha gjykata mua që të vit flasje në muj këtu. Tani do flasë edhe për ditë atje ke parlamenti. Ju jap fjalën që nuk do djeg më karige, po do shkoj atje do flas. Kështu që paguani faturën zonja Kryemadhi. Po s'm kanë dalë më faturë, so unë nxora se zonja Kryemadhi ju fiste për shpifje dhe të montuara akuzat montuara në 167 faqe të prokurorisë posaçme. A kishte kjo prokurori kishte ndonjë konstatim të saktë? Asgjë, dhe prap ishin në pozitë shumë vështirë. Megjithatë, nuk e di se ne duhet marrim këto si ditë tani, a na i lejojnë që t'ua bëjmë publike? Do t'ua bëjmë publike, nëse na lejojnë ta që çka kemi thënë ne brenda. Pyetja e parë zonja Kryemadhi lidhet me një celular sekuestruar në shtëpinë e nënës tuaj. A celulari im, jo është. Ndërtohet ke celulari im dhe që s'ka lidhje fare me Ilir Meri. Po. A mund të na thoni, sepse është një çështje që nesër ne do zbulohet, nëse ka mesazhe tuaj me persona të tjerë, të cilat mund t'i kompromentojnë të ardhmen për sa kohë ka akuza mbi biometrin bazohet kur. Tani me thënë të drejtën, unë i thash sapo i thash Genc Gjokuta që ti je avokat jo serioz, ti duhet të kërkoje detyrim paraqitje për Ilir Meri dhe arrest me burg për mua. Sepse 167 faqe janë veprat e mia për të cilat akuzohet Ilir Meri. Aludohet. Po s'po vetë inkriminohem unë, ai thotë që ka dërguar një letër njëri nga Amerika që i drejtohet Ilir Metës, po kontratën e ka firmos filani. Po normal se amerikanët janë institucional, që janë dërgojnë letrat kryetarëve. Normal që vetë bëhet vendimi kryesisë, unë kam që sekretar organizative e kësaj partie, unë kam qenë edhe ndërmjetësuesi apo them që e kam prezantuar me filani apo me filani. Kështu që nuk ka lidhje Ilir Meta. Ilir Meta ka qenë kryetar parlamenti, ka qenë president. Ska absolutisht. Dhe këto janë absurditete që i kanë ngritur. Megjithatë, që të jemi sinqertë dhe të flasim se ndoshta edhe në drek ishim edhe të revoltuar për shkak edhe të pastaj kur ja kërkova dhe prokurorisë, kjo çështje duhet ishte ndarë. Nëse prokuroria ishte shumë provokative, të jemi të sinqertë, sepse të më pozicionosh në një sallë kur ne jemi në një konflikt të hapur, është absolutisht për të na provokuar dhe për të bërë një show. Por e kanë bashkuar çështjen Çesdia, sepse po ti mbanin veç e veç, Çesdia do t'ju binte se s'kishte se kishin 6 vjet që hetonin Çesdin. A dini ju çka thot aty në letrën se ju e keni parë, por ndoshta se keni kapur. Ka shpenzu Kastriot Ismaili 20 euro në Hotel Mandarinë dhe për kjo është vepër penale që ç'a lidhje ka që ka harxhu 20 euro ai te Mandarini? Apo ka pagu dhomën e vetë. Dhe më thënë dhe gjitha përqes dhjen bazohet me një intervist të dritan prifti të tjera. Dhe atëre qarë bëjmë, ta pagojmë e këtë, sepse është telefoni Monikës, që prapë edhe telefoni Monikës nuk e vërteton është kryer apo së shkryer vepra, nuk më hoj unë asi gjë, por unë nuk mund të pranoj një mesaj të kapur të para një muaj dhe ti ma futë si kur është edhe një mesaj i para pas 3 muajve dhe që është një ta gjë. E para, e dyta. Dakord, ka pyetur prokuroria Milena Hariton, Eglantina Gjermenin, Edi Ramën për telefonin tim? Kjo është pyetja hapësirë. A e ka pyetur, a e ka ministrin nga komunikimet me ju, me qenë se Ilir Meta është? Po s'ka nevojë ato, se un kam përshtypjen që ato e ka thirr Edi Ramën, i kanë parë mesazhet bashkë me Edi Ramën për telefonin, i është jam kujtuar kohët e vjetra, tash e themi që kemi bërë, i është kujtuar edhe me thëndërse kshu është zën haqet që e kemi gënyer atë Ilir Metën unë dhe Edi Ramën për të bërë Erion Veliajin kryetar bashkie. Pra ju keni paracaktuar zonën Velia si kryetar bashkie. Pra emrin e tij. Mu thaft goja dhe dora bashk. Miru papshim. Dhe një pyetje do shikemi. Po do bëj, do flasim prapë tjetër. Në fundit, se kjo është shumë e rëndësishme. A jeni të çarur zonja Kryemadhi si ju dhe zoti Meta që pasi karrierë gjatë politike ka një perceptim të lartë të korrupsion ndaj jush?
ka një aktakon së dëpushime zhjitare për të qështje, Klodi. Dhe që dhe një pa mënyre karriera juaj politike për gjithet të duhet e drejtsisë. E para një herë, për mua karriera politike nuk është e domosdoshme. Unë asnjëherë nuk jam marrë me politikë për të bërë karriere dhe për të qenë person. Unë e kam parë politikën si një instrument për të ndihmuar njerëzit. Nuk e kam parë politikën asnjëherë si një instrument për të... E kam thënë, vazhdoj ta them, është... Politika është një mjet shumë i egër dhe shumë i rëndë për të mbajtur dhe shumë i vështirë. Sigurisht që metodologjia që është përdorur kundër meje dhe familjes time është shumë e shëmtuar. Uroj që kjo gjë të mos jetë për të tjerët, sepse në qoftë ashtu sot nuk kemë njerëz që duan të punojnë në administratë publike apo të merren me politikë. Sot në politikë ke kushurinë, djemt, vajzat apo ushtarët e bandave kriminale, sepse në fund ditës prodhimi dhe produktiviteti apo profitimi që vjen nga trafiku i drogës apo nga krimi i organizuar është shumë më i lartë se rroga e një deputeti. E para, e dyta, duhet kuptoni dhe një gjë që është shumë e thjeshtë. Tani që ju thatë, po e mbyllni karrierën tuaj në dyert e drejtësisë. Mund të mbyllësh karrierën politike, por mund të hapësh një karrierë tjetër që mund të jetë shumë më e mirë se karriera politike që e transformon politikën. Dhe kësaj nuk i dihet, sepse çështja ime apo edhe Ilir Metës, se ai do të bëjë mbrojtjen e vet. Unë nuk mund të lejoj një sistem drejtësie i kapur që të më bëj pis mua. Unë do të që deri në fund këtë gjë. Kaloj këtu gjitha shkallët me duri, me qetësi. Unë për telefonin jam gjykatë kushtetuse. Bas telefonin gjykatë kushtetuse do shkoj në Strasburg. Kur ti vi koha? Ska rëndësi 5 vjet, 10 vjet, 20 vjet, ojë kur të vdesër. I kam 3 trashëgimtarë që do të ndjekin këtë gjë. Çështja është ke kejsi, por ditë them vetëm një gjë që kanë hapur një precedent shumë të shumtuar që nëse operacioni Monika Kryemadhit ka kushtuar 6500 euro apo 5000 euro rezonanca apo shtrimi apo kimioterapia apo kjo apo ajo, se disët si do dalin dhëmbët e Edi Ramës në Dubai edhe operacionet e shoqërisë Erion Veliajt apo të tjerëve. Kështu që Kryemadhit, shoku juaj i politikës dhe shoku juaj Ilir Meta, ish deri sa ka thotë gjykata. Sot shkon në një ambient paraburgimi, sipas vendimit të gjykatës Erion Çela. Do të dërgoni ju veshje dhe ushqime në rast se ai kërkon? Nuk pranon asgjë nga unë. Shumë mirëpafshim, faleminderit shumë. Hajde gjenti. Hajde gjenti. Kemi ndjekur komunikimin e radhës me mediat të deputetes Monika Kryemadhi. Kjo ka bërë me dije edhe masat e sigurisë, atë çka ka vendosur gjykata pas seancës të gjatë maraton. Nisi në orët e paradites, pas një ore ushtyri, nisi në mesditë dhe para pak çastësh gjykata ka konkluduar. Ka vetëm një ndryshim, është Gjokuta, e ndjekim avokat. Sigurisht që zoti Meta është lideri i dytë opozitar dhe arsyeja arrestimit të tij është me këtë cilësi, jo me cilësinë e personit të ndetim. Sigurisht, kjo është një vendimi paralajmëruar, si që pat rëmbimin, ashtu është edhe dosja. Ata kanë sjell 34 volume për gjykatën, nga 110, që thotë prokuroria, dhe në ato volume nuk ka asgjë. Llogaritë se çkanë pjesa tjetër e mbetur e tyre. Sigurisht, ne bëm mbrojtjen tonë. Ky është një vendim që ne e prisim, është një vendim politik, një vendim i marrë jashtë kësaj gjykate. Dhe ne do të ndjekim rrugën e ankimit, sepse ajo është rruga që na garanton ligji, pastaj pavarësisht aksionit politik që opozita kanë në agjendë. Nuk e humbi qetësinë, asnjëherë nuk e ka humbur qetësinë. Sigurisht toni i lartë, argumenti e vërteta thuhet me zët lartë, nuk thuhet me zët ulët, është në të drejtën e tij. Sa i përket paraburgimit nuk e di, sepse këtë është një vendimarrje e drejtorisë përgjithshme të burgjeve. Do të gjokutaj, të ndalemi pak në tema konkret. Ilir Meta ka vënë të tjera në ndryshime se ka përfituar nga
administratori Cezias Kastrioti Ismaile një shumë të konsiderueshme parashë, edhe pse nuk është e përcaktuar. A mund ta thoni ju se cila ka qenë marrëdhënia e Zotit Meta me Zotin Ismailaj? E para dhe e dyta, cila ka qenë marrëdhënia e Zotit Meta me një numër të konsiderueshëm të biznesmenëve, të cilët përmenden në dosjen e Staksit favorizuar jo vetëm nga ish presidenti, por edhe nga ish bashkëtia e zonës Kremadi. Së pari, shumë e përcaktuar, shumë e pamarrë, sepse as e premtuar. Vetëm prokurorin shqiptare ndodhet se ka marrë ca lek, por nuk dihet sa. Domethënë kjo është një marrëzi, domethënë. Dhe është barre e provës tyre, e kupton që të përcaktojnë kur i ka marrë, kush i ka dhënë, sa para janë dhënë etj etj. Këto janë të gjitha mashtrime sa për punën e biznesmenëve, zoti Meta ka njohje dhe njohja nuk është miqësi. Po në lidhje me pagesa që një biznesmen shqiptar amerikan ka bërë për llogaritje një kompanie amerikane, në cilën zoti Meta kishte lidhur kontratë për shërbime konsulence. Ju lutem ma bëjni pyetjen jo anonime emrat. Atëherë, sipas dyshimeve të plotë. Se duhet të qartësohem unë një herë që ju qartësojtë juve. Po. Rezulton përmes kompanisë së tij Unific Communication. Po. Ka bërë disa pagesa për llogaritje një kompanie amerikane me të cilën zoti Meta në cilësinë e profesorit të biznes socialiste për integrim kishte lidhur për shërbime konsulence. Ja. Është e pa autorizuar nga zoti Meta, ju duhet të keni parasysh këta përfitojnë nga një korespondencë, por korespondencat bëhen në emër të titullarit të partisë, kryetarit, absolutisht nuk ka një dokument të tillë që zoti Shafku për llogaritë zotit Meta të ketë bërë një histori të tillë. Çështja e lobimit është nul, sepse nuk është ekzekutuar. Zoti Meta ka vajtur në Amerikë jo i lobuar me para, por ka vajtur në cilësinë e kryetarit të kuvendit dhe ka qenë pranë senatorëve dhe jo lobuar atje ku thon këta. Po në lidhje me marrëdhëniet me zonjën Kryemadhi, flet zoti Meta për Masha, ta aludon edhe për zonjën Kryemadhi, e cila mund të ketë folur kundërshtim për urinën. Klodi, ju e patët zonjën Kryemadhi shumë gjatë dhe më çudit fakti se si të ka kaluar. Unë konfirmoj dot ato që ka thënë zonja Kryemadhi. Kështu që kjo nuk ka lidhje me çështjen. Nuk ashuaj dot unë këtë kurreshtje. A do të bëj Ilir Meta një padi penale ose kallëzim penal ndaj punësve të policisë? Patjetër që ne jemi rrugës, por më lejoni t'u shpjegoj. Prokurorët dhe sot nuk ishin në unison. Njëri thoshte u bë pa probleme ekzekutimi, tjetëri tha që mund të ketë probleme, mund ta djegin, të shikohet, nuk e di. Kjo është gjuhë ligjore. Megjithatë, ne jemi të detyruar të mbledhim provat dhe të bëjmë kallëzimin përkatës. Shiko, ne po merremi me këtë punë, jemi në rrugë të mbarë. Zoti Gjukute, një pyetje së fundit. Duke parë aktivitetin e zotit Meta në malet e larta dhe në ujrat e kaltra, si do të përballoj burgun? Edhe një herë pyetjen të lutem. Duke parë aktivitetin e zotit Meta që është shpesh i apasionuar pas gjitjes mal apo edhe shititjeve gjatë breakdate-it, ka probleme zoti Meta shëndetësore që ndoshta mund ta bëj pak të vështirë përballimin e burgut? Asnjë problem shëndetësor. Këto malet e larta dhe ujrat e kaltra që thoni ju nuk janë mas sigurimi. Ai po përballet me një proces. Mos e folklorizoni çështjen. Mundoni të bëni pyetje që të qartësojmë veten dhe publikun se çfarë po ndodh. Arrestimi i zotit Meta është izolimi opozitës, ky është një vendim ndaj opozitës, ky nuk është një vendim ndaj zotit Meta, si kundra i zotit Berisha. Këto janë vendime kundër opozitës. Dhe shikoni, lerini malet e larta dhe ujët e kaltë, po shikoni se Shqipëria po rëshket në diktaturë. Zoti Gjekutaj, përveç argumentave që dhatë ju për të mbrojtur zotin Meta, a mund të na perifrazoni disa nga argumenta që dha vetë zotin Meta gjatë fjales të ti? Shiko, atëre, në qofë se unë do të bëja këtë, seansa do ishte me dyrët hapura, jo me dyrët mbyllura. Faleminderit. Faleminderit Nila. Mirë, sapo përcollëm edhe deklaratën e avokatit mbrojtës së ish presidentit Meta Genci Gjokutaj, në fashiku i s'ka asgjë, u shpreh ai, njësoj si arrestimi ashtu është edhe dosja, e prisnim një vendim të tillë, është vendim politik. Bëri me dije se do të ketë një kallëzim për mënyrën se si është arrestuar zoti Meta, po ashtu është pyetur edhe për aktivitetin që kishte zoti Meta më herët, të paktën gjatë muajve të fundit që kemi parë shumë aktiv. I kërkoi gazetarëve të mos e folklorizojnë si çështje pasi në vlerësimin e tij
është një lëvizje politike që sjell një dëm të madh për Shqipërinë. Ndërkohë, siç e kemi bërë me dije, është ndryshuar vetëm një mas sigurie sot për Piro Xhixhon, i cili nga arrest në shtëpi kalon në detyrim paraqitje, por për më shumë detaje do të jemi në këtë momente në lidhje të drejtë për drejtë me kolegen Alketa Shaba, e cila është stacionuar përpara gjykatës që nga orët e mëngjesit. Alketa, një ditë e lodhshme, por u përmbyll më në fund. Po, Dafina, të përshëndes sërish. Gjykata e posaçme antikorrupsion në fakt lart pa ndryshuar masat e sigurisë sa i përket zotit Ilir Meta, Monika Kuremadhi dhe cilë Ema Çokut, ndërkohë që ndryshoi vetëm një masë sigurie, pikërisht Piro Xhixhos, duke letësuar masën nga arrest në shtëpi në detyrim paraqitje, për shkak se ky fundit kishte një problem shëndetësor, por ndoshta edhe për shkak të moshës të vjetër, pasi zoti Piro Xhixho është 73 vjeç, ka mbaruar seancën vetëm pak minuta më parë, ku siç dija gjyqtari Erion Çela Otroj, që rreth 30 minuta për të marrë vendimin për ditën e sotme, ndoqën fjalën e zonjës Monika Kuremadhi, si dhe të avokatit të zotit Ilir Meta, Genci Gjokutaj. Ky fundit tha që vendimi i gjykatës ditën e sotme është marrë jashtë ambjendeve të kësaj gjykate, ndërkohë që tha që do ta ankimoj vendimin apo masën e sigurisë që është marrë nga shkalla e parë në apelin e posaçëm ndaj zotit të Ilir Meta. Ndërkohë që sa i përket izolimit të tij, është theksuar që zoti Meta në fakt donë se ka 2 ditë që qëndron në bllokun e sigurisë. Ai ditën e sotme ose më një herë pasi është marrë vendimi i gjykatës, është transportuar direkt në qelinë e paraburgimit në burgun 313. Sa i përket izolimit të tij, në këtë qeli zoti Genci Gjokutaj tha që zoti Meta nuk ka asnjë problem shëndetësor dhe se mund ta përballoj, po themi, izolimin në qelinë deri në por fundim, po themi, apo deri kur të ketë një ndoshta një masë tjetër nga ana e gjykatës apo ndoshta edhe një dënim. Ndërsa sa i përket Monika Kuremadhit, kjo i fundit tha që nuk kishte prova pra nga ana e prokurisë së posaçme antikorrupsioni, gjithë fashikulli ai eti mora, apo e gjithë vendimi gjyqësor se pasaj nuk është bazuar në prova të vërteta. Ajo edhe një herë mori përsipër të gjithë procedurat se pasaj ka kryer, ajo nuk ka bërë asgjë. Zoti Meta dhe kërkoi që të fakto ishte ajo në masën e sigurisë arrest në burg dhe jo zoti Meta, pasi siç tha vetë ajo, ajo ka firmosur dhe ajo është marrë me të gjitha gjërat. Ndërsa nga ana tjetër, zonja Monika Kuremadhi edhe një herë përsëriti thuajse të njëjtat gjëra që tha edhe në deklaratën e parë që pati përpara gjykatës së posaçme antikorrupsion, ndërsa sa i përket ndoshta një vizite që kjo e fundit mund t'i kushtojë zotit Meta në qelinë e paraburgimit, ndoshta për veshmbathje apo për ushqime apo për diçka tjetër, zonja Kuremadhi tha që zoti Meta nuk do të dëshironte, po themi, një vizitë nga ana e saj, gjë të cilën në fakt e ka thënë edhe her pas here, pasi ajo e cilëson atë si një ish bashkëshor tashmë, jo si bashkëshorten e saj, ndonëse nuk ka ende një vendim nga ana e gjykatës sa i përket procesit të tyre të divorcit. Ka qenë një seancë maraton ditën e sotme në gjykatën e posaçme antikorrupsion, një seancë që nisi në orën 9:30 minuta ditën e sotme, që pati vetëm ndërprerje prej 3 orësh, siç e tham, ku ka qenë një kërkesë pikërisht nga avokatët për të njohur me aktet hetimore që paraqitet prokuroria e posaçme antikorrupsion, një seancë e cila nisi në fakt me tensione për shkak se zoti Meta hodhi disa akuza ndaj kryetës PAK Altin Dumani, më pas rifilloi seanca po me praninë e kryetës PAK Altin Dumani, i cili u shkëput vetëm disa minuta për shkak të një takimi që kishte në prokurinë e posaçme antikorrupsion, por vijoi qetësisht nga ana e zotit Meta. I pyetur në fakt edhe për këtë agravim, po themi, apo tensionim që pati zoti Ilir Meta, mbrojtësi i tij Gjorgj Enzo Gjokutaj tha që zoti Meta ka qenë gjithmonë i qetë dhe nuk ka patur, po themi, asnjë lloj tensioni nga ana e tij, gjë të cilën edhe Monika Kuremadhi pak më herat tha që ai thjesht i ka përkthyer prokurorëve ditën e sotme dhe nëse nuk ka hedhur akuza ndaj tyre. Ka qenë pothuajse në mënyrë, po themi, të përmbledhur ajo çka ka ndodhur ditën e sotme në gjykatën e posaçme antikorrupsion, ndërkohë që theksoi edhe një herë zonja Kuremadhi dhe zonja Ema Çoku duhet të paraqiten të dyja të anën e parë të çdo muaji, njëra në orën 12, tjetra në orën 13 përpara oficerit të byrës kombëtare të hetimit për të zbatuar masën e sigurisë që ka vendosur pikërisht prokuroria e posaçme antikorrupsion, një masë për të cilën Monika Kuremadhi tha që është e lumtur që ka kërkuar një çdo tillë prokuroria e posaçme, pasi asaj do të jepet mundësia të mbajë deklarata për mediat sa herë të paraqitet përpara SPAK-ut, pra përpara prokurisë posaçme, apo qoftë edhe kur të zhvillohen seancat gjyqësore në ngarkim të saj, por edhe në ngarkim të personave të tjerë të marrë në akuzë i përket dy dosjeve hetimore, konkretisht në lobimit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe çështjes Çesdia. Është qartë. Në fakt, në mënyrë ironike tha se do kishte dashur një herë në javë të jepte edhe deklarata për shtyp, por asgjë nuk e pengon që ta bëjë edhe në vende të tjera. Alketa, faleminderit për gjithë informacionin e përcjell.
Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak do të ndalemi tek ky zhvillim, por pa diskutime edhe tek të tjera që lidhen me politikën, protestën e deputetëve të Partisë Demokratike para Parlamentit Evropian mbi të gjitha çfarë pritet të ndodhë pas 29 tetorit, kur është njoftuar edhe protesta e radhës. Publicitet. Jemi në një transmetim të drejtë për drejtë, do të vijmë flasim për zhvillimin më të fundit, të vendimin e gjykatës së posaçme në rivlerësimin e masave të sigurisë për zotin Meta, kryemadhi, zonjën Muço dhe nga ana tjetër edhe zotin Piro Xhixho. Vetëm për këtë të fundit ka ndryshuar masa e sigurisë, nga arrest në shtëpi ka kaluar në detyrim paraqitje edhe për shkak të moshës së tij rreth 70 vjeçare, ndërkohë që ish presidenti, ish kryeministri, ish kryetari i kuvendit, aktualisht presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta do të vijojë të jetë në burg, është të dërguar pas të vendimit të gjykatës, siç u bë me dije nga kolegja Alketa Shaba drejt 313-s. Ndërkohë ka pasur një reagim të gjatë sërish, siç ka ndodhur edhe gjatë ditës, deputetja Monika Kryemadhi kohë e fundit është lënë detyrim paraqitje në të njëjtën masë sigurie. Në fakt është shprehur se do donte të kishte një ndryshim dhe duhej të kishte një ndryshim mes masave të sigurisë, të ishte ajo në burg dhe Meta në detyrim paraqitje, duke marrë përsipër se ka kryer gjithçka në lidhje me ato që kanë përfshirë dosjet pas të cilave edhe gjyqtarët e posaçëm morën këtë masë. Kam kënaqësinë të kem në studio për të ndalur te ky zhvillim, sigurisht edhe zhvillime të tjera politike veçanërisht në kampin opozitar, zotin Ipsen Elezi, ish kryetari i Partisë Demokratike në Kukës, mirëse erdhët. Mirëse u gjitha. Besart Logu, jurist, po ashtu përfaqësues i grupimit Demokratët Euroatlantik, kënaqësi t'u kemi në Breaking. Faleminderit. Dhe në lidhje të drejtë për drejtë do të na bashkohet Rezart Kthupi, një nga themeluesit e djathtas 1912. Zoti Kthupi, përshëndetje, faleminderit që jeni me emisionin ton. Dua ta nisë në fakt me ju, zoti Kthupi, edhe për shkak se është më e vështirë të komunikosh me ata që janë jashtë studios. Vendimi më i fundit i gjykatës sa i përket rivlerësimit të masës së sigurisë. Janë për tre të pandehurit njësoj, vëmendja sigurisht është tek ish presidenti Meta, ka vetëm një ndryshim sa i përket Piro Xhixhos për shkak të moshës nga arrest në shtëpi në detyrim paraqitje. Ishte i pritshëm ky vendim? Besoj se po, da filmata që do un kam pasur kuriozitetin ta lexoj të gjithë tekstin e vendimit me cilin është caktuar masa e sigurimit dhe mendoj që gjykata nuk do të dyshonte qëndrim ose më saktë nuk do të kishte prova të tilla që do të dyshonin qëndrimin e gjykatës në raport me masat e sigurisë. Në raport me zotin Xhixho mendoj që është një vendim i pritshëm, për sa kohë zoti Xhixho nuk paraqit asnjë nga ato që ishin rrezikshmëritë e tij personale në raport me masën e sigurimit personal dhe detyrim paraqitje. Kështu që në thelb asgjë që nuk pritej. Gjithçka ishte e pritshme, dosja është në raport, në kontekstin e provave që paraqet është e plotë. Ka shumë prova për të vërtetuar ose për të prezumuar që ka një fajsi të mundshme. Në raport me fajsinë e mundshme, besoj që gjykata do të merrte një masë që do ta kufizonte delirin e zotit Meta, si personi me ndikimin më të madh ose personi i cili kishte më shumë qasa ose më shumë prirje, qoftë për të ndotur provat, qoftë edhe për të shmangur detis. Edhe ndaj ish bashkëshortes së tij Kryemadhi rëndojnë të njëjtat akuza. Megjithatë, jemi në dy masa shumë të ndryshme, ndoshta për shkak se zonja Kryemadhi është deputete. Jo, mendoj që është çështja ka lidhje më shumë me faktin që zonja Kryemadhi është femër sa zonja Kryemadhi është deputete. Një dhe e dyta është që mendoj që ndërmjet zotit Meta dhe zonjës Kryemadhi ka një diferencë në lidhje me provueshmërinë. Do të thotë raport me zonjën Meta, çështja e prokurisë është shumë herë më e provueshme, është më e kopësitur nga ana e provave faktike. Zonja Meta ka mesazhe të shumta të cilat provojnë që ajo është ka lidhje drejt për drejt apo ndikim drejt për drejt në korrupsionin aktiv apo pasiv. Ndërsa për zotin Meta çështja nuk është kaq e qartë sa do të ishte për zonjën Kryemadhi, dhe në këtë kontekst prokuroria ka gjithmonë më shumë dyshime që është e mundur që të bëhet ndotja e provave. Kjo është shkaku për cilin është vendosur edhe masa e arrestit. Duke qenë se në lidhje me qartësinë e fajësisë prokuroria e ka më të vështirë të provojë në raport me zotin Meta, është shkaku për cilin ajo ka vendosur pse ka shkuar kërkojë në gjykatë atë që është çështja e masës sigurimit arrest në burg. Sepse zoti Meta ka më shumë gjasa që të ndikojnë atë që është marrja e provave të ardhshme, apo të ndikojnë në dëshmitarët se do të jenë pjesë e organit të akuzës për të provuar fajësinë e tij. Dhe në këtë kontekst është më e logjikshme që për të kërkohet një masë sigurimi që e kufizon këtë mundësi, ndërsa për zonjën Kryemadhi. Po mund të kufizohej edhe me arrest shtëpie, zoti Kthupi. Nuk është e njëjta gjë ta final. Nuk është e njëjta gjë se po të shikoni në arrest shtëpie zoti Berisha po vazhdon të komunikojë me gjysmën e botës.
çështja e masës së sigurisë ndarës në Burg ka lidhje me kufizimin e komunikimeve, jo vetëm me kufizimin e lirisë. Arresti në Burg ti pra ju parashikoni që kjo masë sigurie në vijim të analizës do ta shoqërojë zotin Meta deri kur çështja të mbrin në gjykat për shqyrtim në themel. Besoj se po. E qartë. Unë nuk shikoj shkaqe për të cilat gjykata apeli do ta ndryshojë këtë masë sigurimi, sepse pa qenë pjesë e shqyrtimit gjyqësor, analiza që bëj është që një nga kushtet kryesore për të cilat prokuroria ka kërkuar këtë masë, domethënë kjo masë kërkohet për dy raste specifike, që një para punës është mundësia për të ndodhur provat, dhe nga leximi i vendimit për caktimin e masës rezulton që ka një sasi të konsiderueshme dëshmitarësh, të cilët në një proces gjyqësor do të vinë dhe të dëshmojnë, dhe cënimi i tyre në raport me atë që ata kanë deklaruar gjatë fazës hetimore dhe deklarimin gjatë fazës gjyqësore, do të përbënde një problem për prokurorinë, që do të thotë duke kufizuar lirinë e zotit Meta, ja e vënë atë në kushtet e pamundësisë për të ndikuar me dëshmitarët potencial që do të ketë organi akuzës gjatë gjykimit. Dhe e dyta është rrezikshmëria e largimit nga Shqipëria, që është një rrezikshmëri që në raport me zotin Meta është konstante. Po, ju mendoni se ka rrezikshmëri do të largohet zoti Meta në rast të një mase tjetër sigurie? Që ka një periudhë gati më shumë se 6 mujore që daljet në publik edhe stabiliteti mendor i zotit Meta dallohet nga ato çfarë thot. Çfarë nuk kuptoni me stabilitetin mendor? U pyet avokati në fakt më herët, por u shpreh se gëzon shëndet të plot dhe do ta përballojë edhe para burgimit. Nuk jam mjek, unë po them atë çfarë gjithë shohin dhe kur kthehesh një ish president, ish kryeministër, ish zëvendës kryeministër, ku diun gjitha pozicionet shtetërore të mundshme ka pas, një figurë që është arake, maleve, kodreve, një figurë e cila, domthon, me fjalorin e vetë, kërfnon drejtsinë, sepse ti me vërtet mund të kesh gjitha të dyshimet tua në lidhje me kapjen e drejtsisë, edhe mund të ketë edhe dyshime të arsyeshme në të zotit Meta, po dalesh edhe të kërcnosh drejtsinë dhe prokurorin e SPAK-ut zotin Dumani, kjo pastaj është tepruar. Dhe nuk ka pas mas, nuk besoj logjikisht, pa u fut në aspektin e detajeve e teknike juridike, logjikisht zoti Meta ka normalisht që këtë masa e sigurisë të tij do të ka qenë me burg. Dhe them edhe diçka tjetër, ajo që më bën shumë përshtypje është gjithë kjo zallamahi e madhe që bëhet në opinionin publik në raport me atë çfarë ndodhi ditën e arrestimit ose me masën e sigurisë. Ndërkohë që thelbi është tjetër gjë, është një politikan i cili që nga 99-a 2000 ishte akuzuar për thesarin, akuzuar nga zoti Berisha për trafik droge, akuzuar për trafik njerëzish, akuzuar për prostitucion, është kap me video, domethënë është një figurë që di si e marrin kurajën një pjesë e njerëzve dhe ato të pak që i dalin në mbrojtje. Është të çmenduri, është e turpshme. Besoj se nuk është në thel për akuzat, por për mënyrën se si u arrestua. Po çka që rëndësishme është një njerëz që këta thon ka 30 vjet që vjet degradon gjithë. Po në aspektin e të drejtave është edhe për një tjetër që mund të jetë një vrasës serial, mënyra e arrestimit. Domthon këto janë kaq prekupum, domthon gjithë vëmendja, dakor, po pse nuk është proporcionale vëmendja? Pse është në 80% ose 50% vëmendje? Pare se si e bëni ju, si e bëni analizën edhe madje. Po fillosh shi dëmi, sepse analiza ka të bëjë drejt për drejtë me dëmin që na bëhet gjithë ne. Dëmi që na është bërë gjithë ne është mungesa e zhvillimeve shoqërore, gjithë fushave, mungesa e zhvillimit ekonomik, drejtësia e kalbur, gjitha këto janë rezultat i elitës së korruptuar politike. Tash në vend që ne dalim të themë si pse drejtësia është kaq e vonuar dhe kaq tolerante me këta, ne dalim edhe themi që ai u arrestua ditë se me vërtet ai e shau nga motra atë bodyguardin, po ai bodyguardi që nuk është trajnu intelektualisht që të veprojë si një qytetar. Ai bodyguard ai është, pse më fash bodyguard? Ai është një polici forcave speciale. Nuk mund ta pretendosh atë që të jetë një njeri. Jo, jo, e pretendojmë atë sepse do duhet të kontrollohen brenda standardeve. Lutem, ai një sër procedurash, po më kundër përgjigje do kundërpërgjigjem. Shkon në Amerikë edhe përballo. Ne kemi një soj, në Amerikë refuzove edhe të shëllojnë se jemi edhe me armë në Amerikë. Jemi në sisteme të ndryshme. Po kjo lloj vëmendje shumë disproporcionale. Mirë, zoti Logu, një koment për mënyrën se si u arrestua zoti Meta, momenti i shoqërimit edhe në fakt publikoi Partia e Lirisë dje një video më të ngadalësuar edhe evidentohej që një nga efektivët edhe godiste në kokë madje. Faktikisht, Gjo, tani unë kemi sinqert, nuk është se jam në një njohës i mirë i manualeve policeske, por teorikisht, në momentin që të komunikohet një veprimi caktuar nga strukturat policore, një qytetar i denë, e për më tepër një ish funksionar i lartë, duhet i përgjigjet. Me qytetari? Me qytetari, aty pam që kishtë një farë rezistence,
mundet të ketë tentuar të fusë në procedurë, ku e ke vendim në gjykatës, jo dokumenti, jo stema, jo sirena, këto gjërat. Por ato kanë pas një urdhër për të zbatuar. Këtu mos të harrojmë, bëhet fjalë për një masë sigurimi arrest me burg. Zakonisht, në çdo rast masë sigurimi të arrest me burg, policia të evidenton, të identifikon, të merë me vetë shoqëron komisariat. Nuk ka shumë teori. Është masë sigurimi arrest me burg. Është marrë në munges, e ekzekuton, dilë të brenda 24 orëve, bë verifikim në masë. Avokati mbrojtës u shpreh se do të bëjë dhe një kallëzim në lidhje me rastin. Në fakt, ne kemi parë raste që kanë rritur deri në gjykatën evropiane të drejtave të njeriut për shkelje të Neni Dixhaç. Një koment doja dhe nga kthupi në lidhje me mënyrën se si u shoqërua zoti Meta nga policia, u arrestua. Davina, që të ta shkurtoj këtë çështje. Në shoqëruar zoti Meta, mirë keq, në zoti Meta ka avokat cilët mund të çojnë çështjen në të gjitha instancat. Por në aspektin ligjor, ju jepni një koment. A ishte në rrethanat e duhura, mund të evitohej ajo që pam? E para punës, që t'japim një koment, duhet një video e plot që fillon që nga momenti që është ndaluar makina, që nuk e kemi, se për, nuk mund të analizojmë një video të pjesëshme që fillon në mes të një operacioni policor. Doni të bëjmë një analizë, po, nxjerrni një video të plotë nga momenti kur ndalohet makina, mënyra se si ndalohet makina, sa kohë ka zgjatur gjithë diskutimi, të nuk mund të filloj gjëja, nxjerrim një video që fillon një pikë caktuar që cilën ne nuk e dimë, nuk ka një kohë zgjatje dhe nga kjo pika pastaj fillojmë të bëjmë analizë, është arrestuar në mënyrë drejtë apo në mënyrë pa drejtë. Nuk mund të ndodhë kështu. Thënë, nëse duam kështu është të merrem me një gjë që nuk ka interes real, por të merrem me gjëra që kanë, do të thonë, hajde të kamuflojmë. Unë mendoj që është më e rëndësishme fakti. Më rëndësishme fakti se çfarë ka bërë. Tjetër çështja e akuzave, çfarë do të ndodhë në shqyrtimin në themel, por sigurisht që në një proces penal ka çdo detaj, që nga momenti i parë i shoqërimit e deri në fund. Jeni duke u marrë vetëm me detajin e parë, ndërkohë që detajet e tjera janë shumë herë më të rëndësishme. Që do të thotë, okay, po e marrit me qenë që zoti Meta nuk është arrestuar në mënyrë më të mirë ligjshme të mundshme. E pranojmë, ndodhi kjo gjë. Mund të kalojmë tash tek pjesa tjetër, ndodhi kjo gjë. Është arrestuar. Është arrestimi i ligjshëm, është i ligjshëm, nuk është procedura zbatuar korrekte. Po e pranojmë që nuk është procedura zbatuar korrekte. Mbas e pranuam këtë gjë, me çfarë do merrim? Do merrim me faktet, domi. Brenda ndosje ka a mund të jetë ky moment procedural që të përdoret nga mbrojtja dhe të ketë një ndikim të rëndësishëm më pas në proces? Në zëvendësim masë nuk ndikon. Por edhe sikur citohet se janë shkelur procedurat, ja kaq mbaroi, janë shkelur procedurat. Arresti është gjithmonë i ligjshëm. E qartë. Dhe sot gjykata ta ka ligjëruar. Do të thonë, dhe nuk mund të hymë ne dhe të debatojmë mbi vendimin e gjykatës. Jo, është një detaj, është një detaj. E ka caktuar arrestin të ligjshëm. Mbaroi, ka një vendim gjykatës për këtë gjë, dhe nuk mund të japim më opinione si është i drejtë apo s'është i drejtë. Por ato janë teknika që shkruajnë nga fillimi më gjyqësorë. Ka dhënë një paradoks, ha? Në lidhje të ikim arrestimit, në lidhje me caktimin e masë sigurimit. Kryemadhi u shpreh se do të duhet të kërkon nga avokati ndryshim në fakt të masave me sajt e zotit Meta, ajo në burg dhe Meta në detyrim për paraqitje. Zonja Kryemadhi na kujtoi atë batutën e filmit shqiptar Arrestomani. Ishte gati të zëvendësoj me zotin Meta, por përveç saj, është bërë një zhurmë e madhe në lidhje me caktimin e masë sigurimi, detyrim paraqitje, detyrim për të paraqitur në saktë. Për zotin Berisha, pse nuk u kërkua autorizim nga kuvendi e tjerë me radhë, ndërkohë që në të njëjtat pozita është dhe zonja Kryemadhi, edhe ndaj asaj është aplikuar dhe u vendos e njëjta masë sigurimi dhe nuk e ngriti as avokati jo si pretendim që kjo është deputete, duhet kërkuar një autorizim. Pra, gjitha e shfar u bë. Ka evoluar avokati, është pjekur. Ishte një precedent tashmë, zotit Berisha, do të kishte të njëjtin fat. Jo, se në penale nuk lejohet analogjia, por tani, ose që nga bërë zhurmë madhe për çështjen e Berishës, në shumë zhurmë për asgjë, ose po i shkelen të drejtat proceduriale zonjës Kryemadhi dhe s'po e reagon opinionin publik. Po tani, atë ndihemi me faj ne apo jo? Janë të njëjtat akuza ndaj të dy ish bashkëshortëve, por masat e sigurisë shumë të ndryshme. Jo, unë u fokusova tek të qenit deputet, pra mandati deputetit, pra, e ka shpëtuar dhe masa sigurimit. Pra u boj diskutimi madhë që ky është deputet, deputeti nuk i ndalon. Po mund të kërkojë në vijim. Mas shtrënguese është, ha? Detyrim për të paraqitur mas shtrënguese është. Për të paraqitur, më rënda vazhdon pastaj në arrest shtëpi, arrest me burg, detyrim për të ushtruar në spital. Pra tek grupi i masave shtrënguese. Për
Zotin Berisha u bëshu me madhe, pra duhej, këj moment duhej nënvizuar dhe pse nuk u bë ka gjurëm. Qohem të një vazhdim nëse do të trajtohet si qështë e apo jo. Mirë, Zotje Lezi, për Metën rëndojnë akuza, korupcion në tre raste, pastrim parash, mos deklarim të të ardhurave. Cilat janë pritshmërit tuaja në përfundim të këti procesi? Që ne duhet parimisht saksojmë se cilat janë problematikat e gjithë kësaj situate të kryuar në sistemin tonë, shëshurë politik, ekonomik, dhe mund gjitha këto të analizojmë bashkë. Qështja pastrimit parave dhe kontrabandës drogës është qështja më rëndësishme, që preket shumë pak sepse është e vështirë për të prek dhe dyta ha probleme shumë të mëdha. Nëse shifni dhe ju diskutohet gjithë ditë për korupcione si inceneratori, ose 3-5-dëja dhe natyra e këti nivelli të korupcionit, kuptohet që është një krim shumë i rëndë. Por të shkëputim vëmendjen dhe të kushtojmë në mënyrë disproporcionale vëmendjen më të shumë të njërës se sa tjetërës në mënyrë nuk është normale. Pse? Sasia e parave që pastruen në Shqipëri, si mas dhënave të institucioneve të besueshme ndërkombëtare, është rreth 3.8 miliardë euro në vit. Qa do të thotë që i kalon me dhjetra dhe qindra herë shifrat për korupcionet në cilat ne flasim. Jo se nuk do ndëshku ato, sepse në rastin konkret, parat që vinë në përmjet pastrimit të parave dhe futën në ekonominë shqiptare, janë ato që e mbysin ekonominë shqiptare dhe me vërtej marrin frymën, dhe kjo është problemi më i madh. Më i madh se vjedhja është marrja e frymës ekonomisë shqiptare, ndërsa kjo e vjedhës është drejt për drejt vjedhja lekve dhe taksapaguzve të këti vendi. Pra, është e rëndë shumë, sepse vjedhë në mënyrë të drejt për drejt, po kjo tjetra ka peshë më të madhe. Dhe po të shofë shumë pak atakohen të gjitha këto procese që hapen ndaj këtyre personave që merren pikrisht që kanë ushtru veprën e korrupsionit, po të shofë pjesa e pastrimit parave, po thuj se përmendet, nuk përmendet dhe se përmendet fare. Kjo është arsyeja që unë dhe bënd me ndosh që këta po merren njërë me majën e Asbergut. Maja Asberg do thot që personat të cilët kanë ushtru pushtetin dhe vazhdojnë të ushtrujnë pushtetin, janë pikrisht ato që kryojnë gjithë letësirat e pikrisht këti krimit madhë, pastrimit parave dhe blokimit ekonomisë shqiptare, duke në lënë në stagnacion, duke në lënë kështë pashvilluar. Dhe pas majës e Asbergut, sepse shpes shpytën analistët, është hapë këtia Pandorës, apo jo potentohet hapët këtia Pandorës, sepse këto që për cilat ne diskutojmë, njërzit janë tashmë të qartë, kur në gjënë shifra 500.000, 200.000, 300.000 dolarë. Qartë, po, arrestimit e kërinë në nivellet të tjela, jo, e kanë rëzuar të nërgjën të shkushmëris. Duhet të qarëm të, që kjo me vërtej duke në shifra që sharake, sepse ato e din mirë, se këtu bëhet fjalë për qindra milion euro, në qovë se këto janë... është perceptim, është perceptim, me ndonë... Sako se kemi një dokument zyrtar që... Pra atë pun njërzit ati poshtë, pra atë pun njërzit ati poshtë janë më të qartë se ne. Sepse kur të hapen ofshore, të shifet se që është bërë me pastrimin e legve. A do të hapen ndonjëherë, shkëmë një asirë të shkutër të shkutare dhe të hemi pas pak. Do të shofim kur të hapet. Jemi këtyre në studio, do të vjojmë diskutimin. Me mua vjojnë të jeni Pse në Lezi, shkretari Partisë Demokratike në Kukës, avokati dhe përfajsuesi i demokratve Euroatlantik Besart Logu, në lidhje të drejt për drejt nga djathas 1912 Rezar të Kthupi. Po diskutonim për para publicitetit në aspektin pasuror. Pra, shohim dhe vëmëndja ka qënë dhe do tjetë në fakt, edhe tek procedimet penale dhe ndërshkimit e gjitha tyre bluzave të rëndësishme kolareve që kanë abuzuar me pushtetin me parat publike në vënd, por pasuria e tyre, a do të kthehet, do t'i kthehet shqiptarve? Gjo, Dafina, unë du të trajtoj në një pasuria e vënd përmes korupcionit dhe formave të tila për cilat akuzohen. Kjo elita jonë shqiptare, 30 vjeqare, këtë ju në këto paskën qënë të paaf të ledzojnë shumë sinjalet të cilat partnerët i kanë dhënë, në një formë, mos me një formë i tjetër, me deklarata qovë dhe të drejtë për drejta dhe me simbolika. Këto nuk kanë në rritë të kuptojnë. Qa kam parasysh këtu? Kujtoj deklarata në ish ambasadorit Amerikan Zotit Donald Liu, që ju përmëndi vlerën e orës gjyqtarve, po flisë për korupcionin. Dhe pas atyre deklaratave, njësi vetingu në drejtësi.
kemi deklaratën po të njëjtit ambasador, çështjen e peshqve të mëdhen. Që nuk shumë fillun tallen, jo peshku, jo bënin meme, figura, gjëra. Ja ku jemi të peshqit e mëdhen. Nuk e mendonte askush që ministra, ish-ministra, zëvendëskryeministra, kryeministra, ish-president të procedon apo të merr dhe masigurim ndaj tyre me arrest me burg. Në dy data, në 14 shkurt të vitit 2016, sekretari i shtetit John Kerry vizitoi Shqipërinë, kërkoi hapur votimin e reformës në drejtësi me 22 korrik të 2016-s. Pas 4-5 muajsh u votua me 140 vota. Pra kjo klasë politike nuk e di çka ka prit. Vullneti amerikan i partnerëve dhe kryesisht i atij amerikan ka qenë i qartë. Do godasim korrupsionin në nivele të larta dhe krimin e organizuar. Kemi reagimin e Departamentit të Shtetit në lidhje me çështjen Meta. Përshëndesim tha çdo çështje që ka të bëjë me korrupsion në nivel lart. Pra, nuk i kanë menduar ato kohë pasojat apo ishin të detyruar në një farë pjesë. Jo tani, po këto pas kanë qenë paf të lexojnë këto sinjale, kaq të qarta. Ose kanë qenë po në delirin e pushtetit që ne mbajmë njëri se pa faktikisht pa të krijuar një farë ndërthurje, gjyqësor, politik, media, oligarki e tjerë me radhë. Po demontohet, pa diskutim, ky sistem 30 vjeçar, oligarkiko, politiko, ekonomiko, mediatik, po demontohet. Realisht po demontohet. Qeshnin njerëzit në qeshnin, kur thonim në Euroatlantikët, që thonim trekëndëshi Bermudës. Ja ku është trekëndëshi Bermudës. Dhe është lajmi mirë sot, se deri dje, kur ishte, po pra, deri dje, kur Berisha dhe Meta ishin dy protagonistët e opozitës, kampit opozitar, Rama duke e keqja më vogël. Sot, me largimin e këtyre dy figurave, s'po them grupimeve, njerëzve që shkojnë pas tyre, lobime e interesa të tjera me radhë, le se është normale brenda një partie me pas grupime, fraksione, ndarje, këndvështrime ndryshme. Por këto dy persona me ngarkesa të tilla, largimi i tyre nga jeta politike aktive bën që Edi Rama të jetë e keqja më e madhe. Nga e keqja më e vogël se ishin këto dy, dhe në e keqjen më të madhe. Shikoj çka ngarkesë ka opozita në tërsi. Çështja Çezdia bëhet fjalë për veprimet të bëra në vitin 2011. 13 vjet më parë. Klubi Partizan janë veprimet kryera në vitin 2006. 18 vjet më parë. Opozita duhet marrë këtë barë tani, të 13 dhe 18 viteve më parë që kanë bërë funksionarë caktuar, nuk po i hy pjesës, janë të fajshëm, pa fajshëm, por ama ngarkese në publike marrin, si të përfshirë në korupcion e tjerë me radhë. Këpëto që farë ngarkese ka sot opozita? Dhe po t'i vejmë në krahasim dy modelet, a i PS-s dhe i PD-s kryesisht, si partia më e madhe, çfarë vëmëre? Edi Rama mundohet maksimalisht të mbaj larg partin nga skandalet. E ke vure, han dardha, han mol, han këshu, i përjashton, i heq funksionet shtetërore, më pas ato partijake e tjerë më ratë. E runë partin. Ka gjithë me to tjetë. Pa diskutim, dhe i ka funksionu. Shikoj e ku ka dalë. Ke 30 veqarë. Zoti Piro Vëngu, Zonja Bora Muzhaqë, pa ngarkesa me shkuarën. Janë 30 veqarë, më brezi 30 veqarëve. Ndërsa, PD e ndjeki model 180 gradë. Duhet tani hallet personale të një individ, tani ne të diskutojmë a duhet vu kapuçi kur arrestohet Ilir Meta apo jo. Pse kjo duhet të jetë çështje ditës? Çështje ditës është rasti Qyrbja, që bandat e fusin listë, e nxjerrin në vota, del deputet, merr pushtetin politik dhe i shërben bandës. E kupton çfarë marrëdhënie ngushtë krim politik? Kjo duhet të ishte çështje ditës. Për këtë duhet flisin dhe ato që kanë protestuar sot në Parlamentin Evropian. Kjo është çështja më e rëndësishme e gjithave. Berisha Saljani, Berisha Saljani ta bëjnë betejën në gjykat, dalin fashën pa fashën, ti rikthehen. Do të ndalemi më pas edhe tek protesta në Strasburg. Kthupi, nëse referohemi të paktën dosjes që është bërë me dije nga prokuroria e posaçme, vetëm për vitin 2010 ka një balans negative për çiftin Meta Kryemadhi prej 840.000 eurosh. Dhe në fakt vëmendja e qytetarëve është edhe tek pasuria e vënë përmes korrupsionit dhe abuzimeve të tjera përmes pushtetit që kanë pasur në nivele të larta. A keni ju pritshmëri që
pas arrestimeve, pas ndëshkimeve dhe dënimit penal, do të kthehen këto para në buxhetin e shtetit ndonjëherë? Denis, Dafin, kjo është një çështje që do të jetë sekondare, do të thonë vendimi i gjykatës nëse do të provojë fajsinë, do të shkojë padyshim dhe me sekuestrimin e të mirave të materialit të prodhuara. Por mendoj që në raport me atë që është thelbi i dosjes, dhe ju nëse do ta lexoni dosjen do të vinë re që gjëja më e rëndësishme që duhet trajtohet është mënyra si është deformuar vullneti shtetëror, që do të thotë të gjithë deformimi i administratës shtetërore për të arritur pastaj te përfitimet financiare. Ajo që është shqetësuese është fakti që ka një deformim. Dhe po t'i marrim në kronologji dosjen Partizanit, dosjen Zotit Meta, po t'i marrim inkineratorët, ju do të shikoni që ka një problem konstant në mënyrën se si shteti funksionon në raport me interesat personalit të individëve. Dhe kjo është gjë më shqetësuese, edhe në lidhje me çështjen e përfitimeve pasurore. Por deformimi që i bëhet ligjeve, vullnetit ligjvënës, mënyrës se si zbatohet, mënyrës si administrata shtetërore vjet në funksion të interesave të caktuara, është gjëja më shqetësuese. Dhe po provojmë, prokuria e posaçme po provon sot që flasim, faktin që kjo mënyrë veprimi nuk ka filluar dhe ka mbaruar me zotin Berisha, me zotin Meta, por vazhdon sot e kësaj dite më. Dhe ky është problemi që ne kemi sot në Shqipëri. Korrupsioni këtu ka deformuar vullnetin shtet formues, do të thotë këtu mblidhen dy apo tre njerëz, ndikojnë ke gjithë ata që i zgjedhin këta dhe i vënë në funksione administrative, i detyrojnë të bëjnë veprime të kundraligjshme për interesat caktuara pasurore, dhe përfundojmë që kemi një shtet që nuk funksionon për të pasuruar dhe kadër me urdhra. Ky është problemi kryesor që kemi. Nuk ka rëndësi sa lek ka përfituar Monika Kryemadhe me Ilir Metën. Ne kemi që nga viti 2000, po them, pyetja ishte për te i çifti të Meta Kryemadhi, ish bashkëshortëve, sepse tashmë nuk janë bashkë. Po që nëci kam dhe... Po, ishte në nivel të politikës, funksionarve, apo ishte funksionarve të lartë të gjithë kove? Kemi, është që shteti shqiptar funksionon mbi baza klienteliste, nuk kemi shtetë më. Ky është problemi që kemi. Që do fina, të garantoj në diçka, o rezo, populli në masë, populli në masë kërkon vëtëm tikin, nuk ja u du mas pasurinë, vëtëm tikin. Të garantoj. Opinionin publik, letë është shkelet ligji, letë i majnë pasurit, letë është duken. Vëtëm tikin. Nuk besoj se kjo është përceptimi për gjithë. Opinionin shueke. E kam miruje parkini, për e kam edhe me shkollë, reze dhe di që am thajo, në që se shpuna vëtëm tikim, tha, thujë në njënit i bëjë dhe unë, për 500 miru i bëjë 5 vjetë burg. Ka thënë roja sot. Dhe i pak i shkollu ma i roja i parkimit time dhe ma ta sinqerisht, që se është qështja të bëjmë burg në shkëmbim. Ka që është logaria, 500.000 euro. Aja që ka, aja që ka. Të bëjtë e kvalentimi. Të mund të akenë më lartë, aja që ka dëmë, nuk funksionon shumë. Tapina, gjithë shka që është marë që të tarë që ta duhet të jetë brapsh. Sepse në të kunder... O veç tikin, o rezo. Si do të kthehet, sigurisht që kanë shfrytzuar parajsat fiskale, gjithë ata që kanë abuzuar, kanë përdorur emrat të afërve apo miqve të tyre? Dafina, duhet kthehen mbrapsht gjithë shka që kanë marrë, për një arsye shumë thjesht, sepse nëse nuk do të kthehen mbrapsht gjithë shka që kanë marrë, kjo kultura që Ipseni e thotë gjysmë e shaka, do të instalohet. Dhe ajo që ndodh sot me administratën shtetërore është kjo, që ka individ caktuar të cilët thonë, ok, nuk ka asnjë do bëjë dhe 2, 3, 4, 5 vjetë burgë, po kur të baroj burgën, do kemë ca lekë dhe do jetoj mirë. Dhe kjo është një kulturë që duhet fshihet nga mentaliteti administratës shqiptare, që do të thotë, kushdo që ka marë ose ka futur duar xhepat e shqiptarëve, duhet i kthej lekët mbrapsht, një më një, sepse nuk mjafton të dënohesh, duhet dhe të dëmshpërblesh atë që ke marë. Dhe nuk mjafton që Zoti Meta dënohet dhe Zotja Kryemadhe dënohet, po duhet i kthej shqiptarëve atë që kanë marë. Dhe raport nga dhe që thotë dosja e prokurorisë, po të i referohemi vetëm diskutimeve publike që ka bërë nga Zoti Berisha e në vijim, Zoti Meta ka përkryer një 10 apo 100 fish më shumë se aq. Që nuk mjafton kjo pjesë. Duhet të kthehemi dhe të fillohemi, do të thotë, kushdo që cënon interesin qytetarit duke i futur dorën në xhep, apo duke deformuar administratën shtetërore për interesat caktuara personale, gjithçka që ka marrë duhet ta kthejmë mbrapsht, dhe duhet ta kthejmë të plotë. Sepse vetëm kështu do të krijojmë kulturën që administrata shtetërore nuk duhet të merret me interesa private, sepse nëse do të merret me interesa private, duhet të kalojë të punë private, nuk ka nevojë të punë shtet. Nuk i kemi detyrim pa njerëz të punojnë shtet.
E ka për shkuar. Unë mendoj që kjo ka për shkuar. Jo, pas pak viteve, pas 5 viteve, më shumë ka për shkuar dhe më te. Parat që do këtu të merë nuk janë kaj sa flite, janë 10 shifra të që nuk e besove. Mund t'jenë më pas edhe në aspektin e hetimeve, do të publikohen... Jo, adi si do të përkthehen, do të përkthehen në vepra publike, për shembull, kjo rruga me lekë të korrupsionit filanit, do të bërë një rrugë që ta din, që të metë në memorien e njerëzme edhe të shkivër. E ke prasysh, po nuk e po kjo. Dhe ti përjetësojmë ata që kanë bërë korrupsion. Po më të përjetësot me emër që ta din se sa i poshtër ishte filani. Mu vjen keq për fmit e vetë, po sepse a i du t'i shkujdes për emrin e vetë. Si do të ndikojnë këto shvillime? Du t'i shkujdes i lirmeta për emrin e vetë që mos i linte këto barë fmit e vetë. Si do të ndikojnë këto shvillime në kampin opozitarë? Sot deputetë të Partisë Demokratike mbi 30 më shumë se gjysma e grupit parlamentar kanë protestuar përpara Parlamentit Evropian në Strasburg. Tani, protestat të çdo lloj që ofshin ato, janë të shëndetshme dhe kurdo që bëhen, sido që të bëhen, e rëndësishme është që bëhen. Por, ka diçka, arsyet, motivet, pse të po të çojnë ty të protestosh, të ngresh si argument, apo shkak të ndërprerjes së marrëdhënies institucionale, kryesisht parlamentare, me majorancën, të hysh në një krizë të tillë institucionale, pse procedohet kreu i Partisë Demokratike, apo një deputet burgoset, zoti Saljani, këto janë shkaqe gjyqësore që i përkasin drejtësisë dhe ndërkombëtarët si palë tretë negociuese në një konflikt nuk ta marrin në konsiderat dhe nuk ulen të diskutojnë. Kjo në parim, nëse jemi në kushtet e check and balance, por demokratët pretendojnë se sot është zhduku këto balanca mes pushteteve. Kjo është pretendimi i demokratëve. 1 milion arsye politike të dalësh të protestosh, të fuzosh ndërkombëtarët e tjerë me radhë. Duke filluar nga mos zbatimin vendimit gjykatës kushtetuese për çështjen e Olta Gjaçkës e tema edhe këto që pretendojnë që bën ndryshim kodin zgjedhor, ishin 3 vendime që marrin i vitit gjys 2 pa u zbatu. Ligje për komision parlamentare, tje me radhë, këtu ka pa fund përfshirja shtetit, bashkëqeverisja shtetit me krimin. Po të provohet me vendim prokurie, me vendim gjykate, që deputetët e Partisë Socialiste, kjo majorancë, ka lidhje direkte madhë në pushtet nga krimi. Pra, ka 1 milion arsye politike për të bërë një paralelizëm. Në 3 deputet listës Durësit, 3 kryesorët janë me... I ka spostuar spaku. Dhe dalësh ti si opozit, godasësh spakun, është autogol. Është super autogol. Është autogol minutat funit, tiku neshe, tiku loja. Për të bërë një paralelizëm e qështën Beleri. Jemi në të kalim të minutajë, shumë një mishë të luta. Një paralelizëm e qështën Beleri. U procedua, u pretendua, u bërë zhumë nga shteti grek. Shteti grek në raport me shtetin tonë shumë ma i fuqishëm me lobime e tjerë me radhë. Jo mos se opozita jo, po se shteti jo. Qëfar tha Departament Shteti Këshillë Europës tjerë me radhë? I përket është qështë që i përket drejtsisë. Ama, qështje politike nga burgu bo eurodeputetaj. Pra, qështje politike merë blokon, e mbylla një fjalli, për qështje politike, diqë karike, diqë qatë dali para, blokon, dërprit mardhënje, ikë Strasburg, ikë Bruxelli, ku dushti. Po, jo për qështje gjysore, më se sta marim për pas. Elezi, për ta përmbyllur, mbi impaktin që do t'ja gjithë televizi opozitare? Ajo që për cilën unë ndjej dëshprim, një pjesë deputetëve që nuk edhe nuk e kam parashiku, dhe mund të kthehen në figura tilla që sharake, thjesht për një post, një mandat radhës kjo është. Nuk është ai mandat i deputetit, nuk e di se çfarë po i shijojnë. E keni fjalën për protestuesit e sotëm? Për protestuesit e sotëm. Mund të merresh me gjëra të cilat që në Zanafil Berisha i ndau dhe i trajtoi sakt, në momentin që unë do kem një akuzë, jo vërtetim akuze, një akuzë, unë do të rrihiqem dhe do e lejoj Partinë Demokratike të udhëtoj në betejat e saj. Mos i bëhem barë. Pa ndodhi kjo? Jo që së ndodhi kjo, jo që dëmën e shkatroj gjithë proceset zgjedhore mrena partisë. Po të arrinë dhe atje që të përdorën edhe deputet si Lolo, kjo nuk është serioze për ta. Se si e kam pranu për disa, jo për gjithë, për disa më vjen me të vërtet keq që i parë sot atje, më ku e degradojnë vetën e tyre për i post, për një karrike parlamenti, këta nuk e kuptoj dot. Kthupi, si do të ndikojnë të gjitha këto zhvillime në kampin opozitar? Po është do të dikojnë dhe finatë? Ki parësysht të gjithë, di kuptonë qëfar për ndodhë? Një nga financuësit dhe mbështetës më të madhë reformës e cishë, Bruxelles. Një të bashkimi Europian është një nga dy financuësit dhe mbështetës më të mdhej. Dhe këta njështit janë bledur nga Shqipëria dhe përshkojnë Bruxelles për të jetën Bruxelles që reformën drejtësi që ata e mbështesin, kombanë burë gabimisht të liberishë.
Tash e kuptoni ku jemi në kushtet e absurdit ku kemi arritur? Megjithatë, kanë edhe rast tjetër, mund të përmendin çështjen e zonjës Xhaçka në kushtetuese, vendimet e kësaj të fundit dhe qasjen që ka pasur mazhoranca. Po ajo është çështje e drejtësisë. Për çështjen e zonjës Xhaçka, se po të ishte për çështjen e zonjës Xhaçka, nuk i votonin kodin zgjedhor. Dhe i thonin do të ishte më e qëndrueshme si çështje, shkonin në Bruksel dhe ankohen që Partia Socialiste nuk zbaton vendimin e gjykatës kushtetuese për kodin zgjedhor. Se duke mos e zbatuar, do thoshin që po cënon procesin zgjedhor. Dhe nëse ka një gjë që është më rëndësishme në kapitullin që u hap për negociatë, është sistemi zgjedhor. Tash këta njerëzit i japin dritën jeshile Partisë Socialiste që ta miratoj vendimin e gjykatës kushtetuese për kodin zgjedhor dhe pastaj ankohen se politikisht SPAKU, një krijesë e Bashkimit Evropian dhe Amerikanëve, po mban politikisht në Bruxelles Liberation. Dafina kemi arritur në kufit e Qesharakës, nuk mund të vazhdohet kështu në këtë vend. Dhe nuk mund të jetë kjo opozita që tallet me ne dhe me veten. Se pastaj për tjerët hajde diskutojmë. Absurdia duket Qesharake, por është tragjike. Zotrin, shumë faleminderit që ishit në Breaking. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, pas pak do të ndalemi në një tjetër çështje. Në fakt prej kohësh kryeministri Rama ka bërë me dije se të gjithë drejtuesit e bizneseve do të penalizohen nëse nuk deklarojnë realisht pagat e punonjësve të tyre. Pas pak do të diskutojmë me ekspertin e njohur, profesorin e ekonomisë Selamit Xhepa, na ndiqni. Mirë, në këtë moment e si që bëra me dije për para publicitetit, do të flasim për mënyrën se si bizneset deklarojnë pagat në Shqipëri për të punësuarit pranë njësive aktiviteteve tregtare që kanë, por mbi të gjitha fushatën që ka nisur qeveria. Sërish, kryeministri Rama ka bërë një paralajmërim për bizneset që të bëjnë deklarim real dhe jo minimal të pagave për punonjësit e tyre, të mos fyen inteligjencën, madje do të shkojmë deri në ndërmarrje të veprimeve dramatike, shprehur ai më herë. Ka bërë me dije se do të shkojnë deri në burg bizneset apo drejtuesit e tyre të cilët nuk bëjnë deklarim real të pagave. Por si pritet të ndikoj kjo qasje edhe në raport me bizneset me aktivitetin e tyre, por a do të ketë një produkt real pozitiv në fund. Kam kënaqësinë të kem në një lidhje të drejtë për drejtë profesorin e ekonomisë, ekspertin Selamit Xhepa. Profesor, përshëndetje, faleminderit që pranuat ftesën. Mi mbrëma, Dafina, faleminderit për ftesën. Së pari, unë do t'ju pyesja se si mendoni se do të ndikoj ky mesazh, paralajmërim, ndoshta edhe kërcënim, e etiketojnë disa deklaratën e kryeministrit në raport me aktivitetin që kryejnë bizneset në Shqipëri. Shiko, pavarësisht që kam marrë trajta dhe një fushate dhe fatkesisht duhet thënë që fushatat në përgjithësi nuk kanë prodhuar rezultatet e pritshme. Ne kemi ndërmarrë shpeshherë fushata të tilla të formalizimit të ekonomisë dhe më përpara dhe kemi parë që kalohet shumë shpejt në një lodhje dhe pastaj një tërheqje e plot dhe përpasoj rezultatet që kemi pritur asnjëherë nuk kanë qenë të pritshme ose më mirë themi kanë qenë zhgënjyse. Kështu që edhe në këtë rast mendoj që nuk bëhet fjalë për të arritur rezultate të rëndësishme nëpërmjet fushatave të ndërmarra, qoftë kur u dhiqen edhe nga kryeministri i vendit. Sidoqoftë e thën kjo, doja të nënvizoj këto fakte. Spari, kemi një kontekst të ri, sepse tashmë, edhe në kuadrin e bashkëpunimit që Shqipëria ka me Fondin Monetar Ndërkombëtar dhe me Bashkimin Evropian, sot Van der Leyen tha që programi i reformës së Shqipërisë është miratuar dhe nga Komisioni Evropian, çka do të thotë që ne edhe në kuadrin e këtij programi qeveritar që është miratuar nga Komisioni Evropian, ne duhet që të ndërtojmë një strategji të ardhurave afat mesme, çfarë do ndodhë në afatin e mesëm me të ardhurat e buxhetit të shtetit. Dhe në dokumentin që është paraqitur është evidentuar qartazi që informaliteti është një nga shqetësimet më serioze të ekonomisë vendit dhe përpasoj e gjithë puna e autoriteteve qeveritare në të ardhmen do të drejtohet në minimizimin e informalitetit. Profesor, a ka një rritje të informalitetit në Shqipëri gjatë viteve të fundit? Gjithmonë ka qenë diskutueshme se në çfarë niveli për llogaritet në Shqipëri, shpesh i referohemi raporteve që vijnë nga institucione ndërkombëtare më shumë se sa kemi një përgjigje nga autoritetet kombëtare. Shiko, pa diskutim që këto vlerësime nuk janë gjëra të sakta, por pa diskutim që informaliteti vazhdon që të jetë shumë prezent në ekonominë e Shqipërisë,
përfshirë edhe tregun e punës. Unë të thoja që në tregun e punës ka patur përmirësime, sepse e vërteta është që numri të regjistruarve në sigurime shoqërore, pra që janë të regjistruar për efekt pagimit kontributit sigurime shoqërore shëndetësore, ka ardhur në rritje, çka është në mënyrë indirekte një indikator se le themi e puna në sektorin informal po shkon drejt një formalizimi më të gjerë, por kjo nuk shkon paralelisht edhe me deklarimin e plotë të ardhurave. Për te fakti që kemi patur gjithashtu edhe një rritje të pagës minimale, pra kemi një rritje goxha të ndjeshme të pagës minimale gjatë viteve të fundit, të cilat në thelb që të dy këto masa kanë ndikuar një lloj përmirësimi të situatës në tregun e punës, por sidoqoftë, ajo që dhe vetë strategjia që thash e të ardhurave në afatin e mesëm për të ardhurat e buxhetit evidenton është informaliteti vazhdon që të mbetet një shqetësim serioz në tregun e punës. A mund të themi sot një shifër sa për llogaritet me gjithë përmirësimet që ju përmendët? Shiko, normalisht, si pas disa studime që a bërë, se më mirë themi vlerësime të tërthorta, gjykoj që paga deklarohet paktën 60-70% të vlerës vetë reale. Qka do të thotë, kemi përsëri një 30-35% në deklarim të ardhurës. Gjë që nën kupton gjithashtu pra që kemi një burim të rëndësishëm të rritjes të ardhurave për Institutin e Sigurimit Shoqërore. Efekti që ka, ose le themi pasoja që prodhon mospagimi i sakt i kontributit e sigurimit shoqërore është edhe i tanishëm, është edhe në afatin e gjatë. Impakti i tanishëm është që duke grumbulluar më pak të ardhura për sigurimin për Institutin e Sigurimit Shoqërore, mundësitë për të bërë indeksime më të fuqishme dhe reforma më të forta të pensioneve janë gjithmonë shumë të kufizuara, për arsye se çdo barr pastaj e një reforme duhet kalonte nëpërmjet të transfertave që duhet bën përmes sistemit të ardhurave të përgjithshme të buxhetit. Pra jo nga kontributet, por nga taksat tona. Ky është problemi i parë. Problemi i dytë është që në fatin e gjatë ata që nën deklarojnë sot do të vuajnë po këta nesër pensione më të ulta. Pra në një farë kuptimi, në afatin e gjatë këto që nuk deklarojnë sot do të godasin veten e tyre në të ardhmen. Kështu që dëmi, mendoj që është realisht i konsiderueshëm dhe është serioz në kuptimin e nevoja për të bërë politika sociale disi më të forta për këtë kategori të shoqërisë. Ju thatë se nga vlerësime të ndryshme për llogaritet që niveli i informalitetit të paktën në tregun e punësimit të jetë diku rreth 30% aktualisht, është më problem punësimi gri, pra jo deklarimi real, apo ende puna në të zezë mban një peshë të konsiderueshme në Shqipëri? Unë mendoj në gjykimin tim nën deklarimit të ardhurave është fenomen më masiv dhe më shqetësues, ndërsa sa i takon pastaj regjistrimit ose deklarimit si punojnë, pra puna në të zezë, mendoj që ka ardhur drejt reduktimit dhe kjo ka ardhur edhe për shkak të faktorëve ose të masa administrative nga ana e qeverisë. Fjalë vjen detyrimet administrative që ka vendosur qeveria për regjistrim në sektor të shërbimeve, siç ka qenë turizmin veçanti, mendoj që kanë ndikuar ndjeshëm në luftën ndaj punës në të zezë. Sigurisht që kjo është një fenomen përsëri që vazhdon që të jetë prezent, por në raportin midis punës në të zezë apo nën deklarimit, unë gjykoj që nën deklarimit të ardhurave është sot fenomeni më shqetësues për ekonominë e Shqipërisë. E nisëm bisedën, profesor, pikërisht me nismën më të fundit të qeverisë, fushatën, pavarësisht etiketimit. I kemi parë edhe në vitet të shkuara, nisma, fushata, aksione kundër informalitetit. Çfarë efekti kanë dhënë aso kohë? Shko, efektet e tyre kanë qenë shumë modeste, madje do thoja shpeshherë efektet kanë qenë negative. Kanë parasysh për shembull reformat që u ndërmorën për zgjerimin e bazës të VSH-s, tatimit vlerës shtuar, duke ulur ndjeshëm kufit e tatimit vlerës shtuar, gjoja në emër të luftës ndaj informalitetit, por që rezultoi që të ishte krejtësisht inefikase dhe përpasoi qeveria e riktheu përsëri vendimet e saj, duke rritur përsëri kufirin për regjistrimin e tatimit vlerës shtuar. Pra shumë masa që janë ndërmarrë në kuptimin e një politikave ad hoc edhe si thua me formën me trajtën e aksioneve nuk kanë prodhuar rezultatet e duhura. Sidoqoftë do thoja këtë që në kontekstin aktual duket që qasja do të jetë paksa më strategjike, sepse dokumenti trevjeçar për rritjen e të ardhurat të buxhetit shtetit ka parashikuar edhe masa strukturore, pra nuk janë vetëm thjesht masat karakterit edukativ edhe të thirrje që do t'i bëjnë publikut. Do të ketë reforma, gjykoj unë të paktën sipas programit që është paraqitur, do të shikojmë se sa do zbatohet ai program, por programi që është paraqitur ka evidentuar edhe qasje të masave më konkrete se si do të
ndërtohen sisteme duke përdorur edhe si thua segmente të inteligjencë artificiale, pra të algoritmeve që kanë të bëjnë me detektimin e mundësive reale të individit, pra standardin e realit jetesës në raport me pagimin e detyrimeve tatimore që ata bëjnë. Dhe përpasoj, është e mundshme që të ketë një qasje më efektive. Unë dëgjova që kryeministri kërkoi për shkak të bërjen publike të pagave. Unë do të gjykoja e para njëherë që kjo nuk është një masë që në kontekstin e realitetit shqiptar do të ishte e mirëpritur, por në qoftë se mund të mendohet për një diçka të tillë, atëherë në radhë parë qeveria duhet bëj presion për të deklaruar pagat nga firmat të cilat marrin para publike. Pra në qoftë se firmat marrin para nga buxheti i shtetit, atëherë ne mund të kërkojmë si qytetarë se në analizë fundit ato janë parat tona si taksa pagus dhe shikojmë se ku shkojnë këto para. Në qoftë se fjala vjen një punëtor që punon në një vepër publike, në që realizohet nga sektori privat, është i buxhetuar me një pagë të caktuar dhe në të vërtetë ai merr një pagë shumë të ulët, atëherë kjo duhet të dalë dhe të bëhet transparente. Pra, në qoftë se flasim për rritje transparence, qeveria duhet fillojë nga investitorët që mbështeten me paratë e taksave tona, jo me sektorin privat, sepse ajo është një çështje private që i takon marrëdhënies lirisë kontraktore midis individëve. Tjetër, ne duhet bëjmë transparente, le të themi, financat e kompanive që merren me ekstraktimin e burime natyrore. Dhe aty ka dhe një iniciativ që qeveria e Shqipërisë e ka përqafuar dhe që në fakt nuk e ka zbatuar. Pra, nevoja për transparencë financiare ekziston, por transparenca në radhë parë duhet kërkuar atje ku kemi të bëjmë me paranë publike më shumë se sa me sektorin privat. Për pjesën tjetër, mendoj, atëherë vetë do të jetë një proces i cili, duke përdorur edhe ato strategji që janë parashikuar në dokumentin e politikave të ardhshme, mendoj që kjo do të jetë një proces i ngadalshëm, por që shpresojmë që do të ketë rezultatet e duhura. Dhe teksa u referua të dokumentin strategjik edhe nismës më të fundit të qeverisë kundrejt informalitetit, në fakt shpesh po diskutohet së fundmi edhe për pensionet. Një rritje e mundshme e tyre e munguar për te indeksimit që është një detyrim ligjor për ta bërë çdo vit. Mendoni se nëse do t'jap një ndikim pozitiv, pra do t'arrim të ulim këtë masën e 30% që është informalitet sot në tregun e punës, të ketë një rritje reale të pensioneve? Shiko, në radhë parë duhet të them që indeksimi pensioni nuk është reformë pensioni, sepse është folur shumë edhe për një kohë relativisht gjatë. Unë do të thoja që qeveria është mjaft e vonuar në fakt, sepse diskutimi për reformën e pensioneve ka prej disa muaj që vazhdon, ndoshta që nga fillimi i këtij viti, dhe unë mendoj që jemi mjaft të vonuar në kryerjen e vërtet të reformës, sepse pritshmëritë që kanë kjo kategori sociale, si thua, kanë krijuar një zhgënjim jashtëzakonisht të madh midis tyre, dhe me të drejtë mendoj. Kështu që reforma duhet që të kalojë sa më përpara dhe sa më shpejt dhe duhet që të nështrohet një debati me transparencë të plotë për të parë mundësitë reale financiare që ka qeveria e Shqipërisë për të mbështetur këtë kategori shoqërore. Kjo është çështja e parë. Çështja e dytë është që pavarësisht nga fakti që lufta ndaj informalitetit është themelore për të shëndoshur financat e institutit sigurime shoqërore, sepse skema jonë është skemë kontributive. Çfarë grumbullon nga kontributet do t'ju shpërndaj atyre që janë përfitues, por sado që do të rriten të ardhurat e tyre, skema do të vazhdoj që tjetë deficitare, mendojë pafundësisht. Asnjëherë skema nuk do tjetë në kuptimin e mirë fill të fjales financiarisht e qëndrushme, pra që do të shpërndaj vetëm sa të ardhur do të grumbulloj. Kështu që nga kjo pikpamje, edhe ne si shoqëri, duhet përgatitemi që në përmjet sistemit përgjithshëm taksimit të kontribuojmë më shumë për të mbështetur këtë kategori shoqërore. Spari dhe s'dyti, ndoshta, unë them që i ka kaluar, ose më mirë, themi, është bërë gjithnjë me emergjente, nevoja për diskutuar për skema alternative të pensioneve, që të paktën për brezat e ri që hynë në punë, në rishtas në tregun e punës, të kenë mundësi që të, si thua, të kanalizohen në përmjet skemave të tjera alternative, pa krijuar detyrime afatgjata për skemën aktuale e cila ndoshta do tjetë e pamundur që të mbështesë detyrimet e saj të akumuluara për gjatë gjeneratave. Në fakt, prej vitesh funksionon në një skemë për pensionet vullnetare private në Shqipëri. Ju po referoni për një kolon të dytë të detyrueshme?
Unë mendoj që skema private është përgjithsisht modeste në Shqipëri, sepse Shqipëria nuk ka një treg financiar dhe duke mos patur një treg financiar, mundësitë për të siguruar norma më të larta të kthimit të investimit janë shumë të kufizuara, kështu që përpasoj personalisht mendoj që ne duhet kemi mundësi të menaxhojmë dhe vetë financat tona personale për të kompensuar për pensione më të larta në të ardhmen, çka mendoj që duhet ishte për shembull një llogari kursimi e garantuar brenda sipas sistemit të agjencisë garantimit të depozitave, pra një pension ose një kursim personal i vendosur në një llogari pensioni, mund të ketë alternativa të tjera kolona e dytë, e cila mund të jetë gjithashtu një element i rëndësishëm që nënkupton ndarjen e skemës aktuale që kemi kolonën e parë në dy skema, një vazhdim i kësaj, por nga pikpamja e kontributit, kontributet të jenë të përgjysmohen, ndërsa le të themi kolona e dytë që të jetë prapë e detyrueshme, por me një menaxhim tjetër që mos nënkuptoj thjesht një sistemin aktual pay as you go që ne të paguajmë për të tjerët, por një kolon që e detyrueshme ku ne të marrim investimin tonë mbrapsht. Pra të jetë një skem investimi, gjithashtu edhe kjo e detyrueshme. Pra kanë një mori alternativash që ne duhet të paktën ti konsiderojmë dhe ti hedhim në debatin publik. Dhe një alternativë mund të jetë edhe heqja fare e kësaj skeme dhe të kalojmë totalisht në sistemin privat, siç ka ndodhur, siç ndodhet edhe në shumë vende të tjera të botës. Kështu që duhet mendojmë realisht sepse qëndrueshmëria financiare. Nuk do të kishte kategori që do të ishin krejtësisht të parambrojtur nëse hiqim skemën aktuale? Shiko, edhe një herë, çdo reformë pensioni nuk bëhet sot për sot. Pra reforma bëhet sot për brezin e ri që hynë në punë, për ata që janë 25 vjeç tani. Nuk bëhet fjalë për ne që do të shkojmë drejt skemës pensionit apo për ne që kemi vite që kemi kontribuar. Jo. Reformat pranoj reforma tash që reformat duhet filluar tani në mënyrë që të hynë në fuqi, që të fillojnë të akumulojnë detyrime mbas 25 apo 30 vitesh. Në qovë se nuk vendosim tani, ne vetëm se shtyjmë në ko këtë problematikë serioze që do kemi me moshën e tretë. Profesor, për njësër arsyesh, një pjesë të cilave ju i përmëndët jemi në kushtet aktuale dhe në këtë gjëndje financiare të skemës sigurimeve shoqërore që mbulon edhe pensionet. Masa e pensionit është nga çështjet më të diskutueshme edhe për shkak se sot janë rreth 670.000 pensionistë që trajtohen me pensione të kategorive të ndryshme, mungesa e njohjes me ligj të minimumit jetik, në fakt partitë kur janë në opozit e përfshin edhe në diskutime, por në momentin që vinë në qeveri duket se është një nga pikat që e harrojnë dhe i largohen me një erë. Çfarë ndikimi do t'jep të njohja me ligje minimumit jetik në vlerësimin tuaj dhe a ka ardhur momenti që Shqipëria ta konsideroj një zhvillim të tillë? Shiko, në vendet demokratike, në vendet e zhvilluara, në vendet e Bashkimit Evropian, nuk është se ka një minimum jetik, por ka një kufi varfërie. Dhe kufi i varfërisë në vendet e Bashkimit Evropian konsiderohet çdo individ apo familje, të ardhurat e të cilët bien më pak se 60% të ardhurave median. Pra, unë mendoj që Shqipëria duhet të adaptojë ato standarde që kanë dhe vendet e tjera europiane sa i takon çështjes varfërisë. Le të marrim Rumaninë, Bullgarinë, vende të cilat kanë gjithashtu një gjendje sociale, do thoja sa që kanë vendet e zhvilluara të Bashkimit Evropian. Dhe të adoptojmë ato standarde të këtyre vendeve sepse kjo është rruga ku do shkojë Shqipëria. Integrimi evropian nënkupton adoptimin e këtyre standardeve dhe sa i takon politika e sociale. Kështu që për te minimumit etik, unë mendoj që ne duhet të kalojmë nga via e varfërisë që është standardi Bankës Botërore aktualisht, e cila e ndërton vijën e varfërisë bazuar tek vendet me nivelin më të ulët të ardhurave në botë. Dhe ne duhet të heqim dorë nga kjo standard dhe të përdorim një standard tjetër, siç thash, Bashkimit Evropian. Po adoptuam këtë standard, atëherë kemi arritur që të ndërtojmë një transparencë më të plotë sa i takon individeve apo familjeve që bien nën këtë vit varfërisë. Dhe përpasoj duhen të marrë politika kompensuese në mënyrë që të ardhurat e askujt të mos bien nën këtë nivel, përfshirë pensionistët, por jo vetëm. Edhe kategori të tjera të mbrojtjes sociale. Keni ju një përllogaritje të përafërt sot se sa do duhet të ishte ky prag? Shiko, normalisht studimet që janë bërë deri tani janë studime vlerësuese, nuk është se janë, për qenë sinqert, dinamikat e ndryshimit çmimeve kanë qenë shumë të forta vitet e fundit, vlerësimet janë shumë të hershme të më përpashme në kohë, bëhet fjalë ndoshta për një shifër që mund shkojnë 200-250 euro, por unë mendoj që në kontekstin e ndryshimit dramatike që kanë ndodhur me çmimet gjatë 2-3 viteve të fundit, mendoj që edhe çështja e rishikimit, do thoja, të këtyre kufive të varfërisë është e nevojshme ose është një lloj emergjence. E para dhe e dyta, këto janë statistika qeveritare. Ne fatkesisht nuk kemi akses
të nevojshëm në databazat sa i takon niveleve të pagave për të parë se cila është paga median në Shqipëri. Nëse ne paga median është ndryshme nga paga mesatare, me qëra fjalë është paga e mesit, paga mesoria e pagave, dhe këtu duhet kemi një databazë të plot në mënyrë që të shikojmë se kush është realisht paga mesore, pra ose paga median, si që thonë statisticienët. Në që se gjemë këtë, atër është fare e kollajt për të logaritur edhe se sa është dhe kufiri i varfërisë në Shqipëri dhe sa duhet jetë edhe masa e mbrojtje sociale, indeksimit e pensione e kështu me radhë. Diskutojmë vazhdimisht edhe në fakt janë të prirur qeveritarët të që të publikojnë të dhëna në nivel makro, mjaft pozitive, qoftë për rritjen ekonomike, qoftë për tregues të tjerë në nivel të uljes së masës së borxhit publik. Megjithatë, qytetarët e ndjejnë në kuletën e tyre në fund të muajit nëse ka qenë një vit i suksesshëm në aspektin e ekonomisë apo jo. Rishpërndarja, profesor, her pas here ju jeni marrë me studime për mënyrën se si rishpërndahen të ardhurat në Shqipëri. A kemi ne një përmirësim sot? Fatkeqësisht duhet të them që rritja e të ardhurave nuk i ka ose më mirë rritja ekonomike nuk i ka kontribuar rritjes së të ardhurave për gjithë kategoritë e shoqërisë. Përkundrazi, do thoja që kemi një thellim polarizimit social, kemi një rritje të fashës popullsisë që është e rrezikuar për të rënë varfëri, edhe studimet e fundit kanë treguar për shkak që pothuajse gati gjysma e popullsisë shqiptare qëndron është e ekspozuar përballë rrezikut të rënjes në varfëri, çka nënkupton një nivel mjaft të lartë të varfërisë, të përhapjes së varfërisë në Shqipëri. Madje do thoja që edhe varfëria në një farkuptimi ekstreme vazhdon që të mbetet prezente, çka nënkupton që politikat e rishpërndarjes së të ardhurave kombëtare nuk kanë qenë të drejta. Pra, edhe politikat e taksimit apo elementet e tjerë të reformës strukturore mendoj që nuk kanë favorizuar një taksim të ndershëm dhe një shpërndarje të ndershme të ardhurës kombëtare që krijohet nga puna dhe djersa e njerëzve. Po, cilat janë shkaqet kryesore? Shko, është një çështje e vështirë e natyrës së ekonomisë politike dhe mendoj që politikat e rishpërndarjes lidhen. Kur flasim për rishpërndarje, një pjesë e mirë e qytetarëve automatikisht diskutojnë për partneritetet publike private, nëse kanë qenë prioritare, nëse do duhet të shkonin paratë buxhetit aty apo jo. Jo, nuk mendoj që është kjo çështja prioritare, atje kemi të bëjmë me probleme tjera, kemi të bëjmë me çështjet e transparencës, me pavësinë e politikave publike për të krijuar një ndarje të ndershme në raport me shfrytëzimin e burimeve, pra ato burime natyrore që ne kemi të kontribuojnë në mënyrë të barabartë si për investitorin, por po kaq edhe për shoqërinë dhe për komunitetet ku këto burime ekzistojnë. Pra është një çështje më e vogël, sigurisht ajo është pjesë e problemit të madh, por është një çështje më e vogël në raport me tërësinë e problemit që krijohet nga ndarja të ardhurës kombëtare, e cila do thoja vazhdon që të mbetet problematike në Shqipëri. Dhe këtu mendoj që ka, në qoftë se do ndalim të çështjet e taksimit, fjala vjen. Çështjet e taksimit në Shqipëri kanë favorizuar gjithmonë një taksim shumë të ulët kapitalit në raport me punën. Në qoftë se kapitali taksohet më pak se sa puna, atëherë është e kuptueshme që dhe norma e kthimit nga investimi në kapital është shumë më e lartë se sa norma e kthimit nga investimi në punë. Dhe kjo situatë dekurajon. E para njëherë dekurajon pjesëmarrjen e njerëzve në tregun e punës dhe e dyta krijon një rritje më të madhe të të ardhurave vetëm për ata që janë zotrusit e kapitalit. Kjo është një çështje e parë. Një çështje e dytë lidhet me çështjet e transparencës financiare të korporatave. Pra mungesa ose opaciteti i informacionit kontabël për mënyrën se si ndahet e ardhura brenda korporatave, kjo është gjithashtu një çështje mjaft serioze. Kështu që kemi shumë element, jo vetëm thjesht taksimit, por të legjislacionit kontabilitetit dhe të mënyrës se si organizohet dhe strukturohet sipërmarrja në Shqipëri, mungesa e standardeve të transparencës në raport me bilanset kontabile në veçanti të korporatave, të cilat krijojnë një lloj thellimi të pabarazisë midis agjentëve, midis shtresave të ndryshme të popullsisë. Profesor, po, është mjaft kompleks dhe që duhet realisht të merret seriozisht nga ana e qeverisë, sepse nuk flasim vetëm thjesht për pabarazitë në të ardhurat. Të ardhurat, ata që kanë të ardhura më të larta, nëpërmjet procesit të akumulimit zotrojnë gjithnjë më shumë pasuri dhe përpasoj pabarazitë në pasuri bëhen akoma më shqetësuese dhe më serioze. Kështu që është një problem dhe një shqetësim i cili mund të prodhojë pasoja jo të mira për shoqërinë e nesërme.
Profesor, shumë kënaqësi t'ju kishim në këtë komunikim, faleminderit. Faleminderit, Dafina, natën e mirë. Mirë, ndërkohë ne kemi mbritur në fund të emisionit për ditën e sotme, ishim në një transmetim të drejtë për drejtë nga ora 17 e nisëm në fakt me seancën në gjykatën e posaçme për rivlerësimin e masave të sigurisë për ish presidentin Meta, ish bashkëshorten e tij, deputeten e Partisë së Lirisë Monika Kryemadhi, po ashtu ish kreuna KEP Piro Xhixho, një herë është edhe babai i deputetes së Partisë së Lirisë Erisa Xhixho, si dhe një tjetër e përfshir Eva Çoku, Ema Çoku, në dosjen në tre procedimet që tashmë ka bashkuar prokuroria e posaçme. Ka pasur vetëm një ndryshim të masës së sigurisë për zotin Xhixho edhe për shkak të moshës së tij rreth 70 vjeçare. Meta është lënë sërish në arrest në burg dhe është përcjell transferuar drejt 313-s në kryeqytet. Monika Kryemadhi në detyrim paraqitje, po ashtu edhe Çoku në detyrim paraqitje një herë në muaj. Kryemadhi pati sërish një deklaratë të gjatë duke u përgjigjur edhe pyetjeve të gazetarëve. Si që ka bërë në fakt që nga orët e paradites së sotme, ajo shpresë do duhet të ishte ajo në arrest në burg dhe ish bashkëshorti i saj Meta në detyrim paraqitje, sepse për të gjitha çfarë diskutohet në këto dosje, sipas Kryemadhit, nuk është i përfshirë Meta, por gjitha veprimet janë kryer nga ana e saj. Ndërkohë, jemi ndalur edhe tek zhvillimet të tjera, deputet të Partisë Demokratike, mbi 30 të tillë apo më shumë se gjysma e grupit parlamentar kanë protestuar sot përpara Parlamentit Evropian, duke akuzuar jo vetëm në aspektin e mënyrës se si janë qasur institucionet e drejtësisë për zotin Berisha, po ashtu edhe ish deputetin Saliani, por nga ana tjetër edhe për qeverinë Rama, sipas tyre kanë ndikuar duke zhdukur balancën mes pushteteve në Shqipëri. Kanë pasur takime edhe me eurodeputetë, pretendojnë apo të paktën në këto lidhje që ne patëm edhe komunikime përfshirë edhe deputetin Mziu, se kanë marrë një mbështetje nga ana e eurodeputetëve. Megjithatë, demokratët, siç kanë bërë me dije, do të jenë në protestën e radhës në 29 tetor. Mirë, ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Ky ishte breaking për sot. Ju njoftoj që pas pak çastësh sekretari organizativ i Partisë së Lirisë Blushi do të ketë një tjetër komunikim me mediat. Në fakt njoftimi ishte për orën 19:40 minuta, por do të mund ta ndiqni kur filloi, besoj ndoshta pas orës 20. Faleminderit që na ndoqët, shihemi nesër në të njëjtën orë. Kalofshi bukur.